që çdo të ndë martë mërkur në orë 22 dhe të ndë në orë 21. Vion tjetë në qëndër të vëmëndës ishë presidenti Republikës, ishë kërministri dhe kryetari partijës Liris Ilir Meta, i cili mbas një loj po e quaj rikëthimi të jetë në qëndër të vëmëndës në rjetët sociale, mbas një po e quaj polemikave që ka pasur kryesisht online, është rikëthyrë në studion e emisionit Opinion të Hënën dhe në dy konferenca shtypi njëra pas tjetës në dy ditët e fundit. Ilir Meta duke se është fokusuar në të paktën në dy daljet e ditë fundit, po edhe daljen e të Hënës, në qofse në rjetët sociale e ka qenë më shumë i angazhuar me krimin e i profili tin, tentativën për të pasur sa më shumë kontakte në publik në dy daljet e fundit, a i ka qenë drejt për drejt, pra ka targetuar drejt për drejt kreu në SPAK Dumanin. Nuk kuptohet tamam se çfarë po ndodhë në fakt, por ka dy çështje që duket se dominojnë agendën politike të Medës, por në një farë mënyrë kanë dominuar edhe agendën politike shqiptare. E para është raporti i tij me Dumanin, e dyta është që po ndodh brenda partisë së Lirisë, që tregon që midis Ilir Metës dhe Monika Kryemadhit, kryetares pararse të Lëvizjes Socialiste për Integrim, duket se ka një lloj divorci politik. Pra duket se politikisht ata kanë një pozicione të ndryshme. Sot, pas akuzave ose mbas deklaratave të Metës, ka pasur dhe një përgjigje të Kryemadhit, asnjëri nuk etiketon drejt për drejt tjetrin, por kuptohet që ka një ftojë midis tyre. Në fakt, pa dashur të hymë shumë të kjo pjesë, por tek pjesa tjetër, ajo që lidhet me SPAK-un, ne do mundohemi të diskutojmë se çfarë po ndodh realisht me ish presidentin, kush është strategjia e tij politike, çfarë mund të sjellë përplasja e tij me Dumanin dhe njëkohësisht si do të krijohen pra rrjedha e brendshme e partisë së Lirisë. Un kam pesë të ftuar për të folur në pjesën e parë të emisionit. Deklarata thash me të sot kanë qenë shumë forta, duke nisur me zonjën Silva Caka, sekretare për marrëdhëniet me publikun Partinë e Lirisë. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma, faleminderit. Tedi Blushi, sekretari përgjithshëm i Partisë së Lirisë. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mentor Kikia, gazetar, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Andi Tela, Klan News, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Entona Bileka, gazetar, dosja.pikal, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Ne do të jemi në pjesën e parë dhe në pjesën e dytë fokusuar tek problematika e ish presidentit dhe kryetarit të Partisë së Lirisë, ndërkohë në pjesën e tretë do jemi në një intervistë me gazetaren Jorida Tabaku, përgatitur nga gazetaria me deputeten Jorida Tabaku, përgatitur nga gazetaria Denata Kola, në të cilën si kryetare e Komisionit të Çështjeve Europiane, do të flasë në një lloj shikimi se çfarë ka ndodhur realisht me integrimin evropian të Shqipërisë, pse ne jemi kaq të bonuar, cilat janë afatet që ne presim një ëndër thuajse 33 vjeçar të integrimit evropian që vijon të mbetet ëndër, madje nga të ëndrat që i shef rrallëse janë të largëta. Por çfarë ka ndodhur me integrimin evropian në pjesën e tretë do të jetë Jorida Tabaku. Por le të kthehemi tani tek Ilir Meta, siç thash ditën e hënë, i kthyer gjysmë një Spider-Man rrjetet sociale, shpeshherë si një Tarzan thash i hipur mbi shkëmbi në për Shqipëri, u duk sikur Meta po kërkonte të rreqen e vëmendjes me rrjetet sociale. Ja ka arritur asaj përmes rritjes shumë të madhe të numrit të ndjekësve të tij, të reaksioneve në rrjetet sociale, komente sa 15 fish. Pra 15 fish e rritje për 3 muaj 2 muaj. Mirë, por ja se pastaj duhet të diskutohet edhe përmbajtja. Por ndërkohë është rikthyer dhe në stilin e tij politik Meta drejt për drejt dhe të jetë i ashpër. Çfarë po ndodh me të? A ka frik Meta nga një jetimi SPAK-u, a ka frik Meta se SPAK-u mund të qoj në burgosjen e ti, ose mund të kërkoj në alimin e ti, me i se këto janë gjitha hipotezat ngritura, për derisa nuk kemi një gjë konkrete. Por qëfar ka thënë a i? Duket se Meta ka pasur të paktën 6 deklarata drejt për drejta ndaj kreut të SPAK-u. Mje pak materiali nëmër 4, lutem. Dhe për i them tani dumdumanit, tre herë me një gazetare që të delë ty të metamorfoza, ke përmënd emrin tim, që po me tonë mua për që zdian, e ke që dhe njerës që të më mbushin mëndje që ti ju nga Shqipria, po pse legendë si puna jote amun, që të dritat goja, qa prokurori e ti, gjumon vjerën time dit, marsh peng vjerën time, marsh peng familjen time, e kujton se do marsh Partinë e Lirisë që ti atësosh ati të rallakut. Legendë, të rallak, epitetet përdorura për njerëzit më të rëndësishëm praktikisht në vënd, kryeministrin kreu në SPAK-u, duket se Meta nuk e ka ndalur zemrimin e ti, materiali numër 5, lutem pesa. Po pse më palaco ka frikili Meta nga bugu jytë, dhe Amerikanëve të tu si Adriani dhe Megonigali, se dhe Adriani Amerikanës. Po ili Meta nga burgu do të tashpërbëj atë celul kriminale që është atje, o palaco. Kush është ky Adriani Amerikan? Dvorani, Dvorani. A, Dvorani, zë Amerikanë është Dvorani? E marë atë medalje më bërë. A, ka vërë mirë bërë medalje, nuk të bërë Amerikanë, medalje... Kampioni antikorupcionit të sekretari shtetit nuk i dhe asë dorë. Kështë ka dalë një Adrian, se të nuk mërë dhe... Asë dorë nuk i dhe asë sekretari shtetit. Palaco, shtohen epitetet, u bëm 3, ecë me 6 të në të lutem. Të kanë thënë ty Amerikanë, të vësë shmë më bërë, për kur duash ti?
edhe Amerikanët e tu. Shtata, vion, pra po e quaj shtata. Reflekto, thello, nuk të mbron dot, as KLP-ja, as zoti, nëse shkel kushtetutën. Njëkohësisht, ai ka folur dhe kjo është pjesa më interesante, ka hyrë dhe në detaje që lidhen me dosjen e Qes Dias, ne do kemi një detaj të shkurtër për të parë se ku po hetohet me jeta më njëherë pas tetat, lutem. Tet. Që të thuash ti atë që digji Shqipëria që i ka vajtur 20 herë në burg në fije Kastrioti Ismailit, për t'i thënë jep dëshmi kundër Ilirmetës, që të dalësh ti nga burgu e të vija i këtu, se Ilirmeta nuk është kujdesur për ty, ti pse mbron Ilirmetën? Si dhe ka bërë një premtim që i çuditë që në fakt, po 10-at lutem, 10-a. Dumdumani, florinët e mi, fabrikat e mia, vilat e mia, ato që kam unë, ku i kam gjitha, ti marri, ti sekuestroj, të qoj popullit. Ti sekuestroj, të qoj popullit, për ne nuk kemi komunizëm që sekuestroj, të qojnë popullit. O i ke tua dhe i gëzon, o si ke tua dhe i marri. Ma di unë përshkoj për te, për jap informacion. I ka tek Abi Bank, florinët, ato, gjitha pasurit e veta i ka të Abi Bank, të shkoj spaku të amasë. Florinë? Po të gjitha, të Abi Bank. Kë Flori? Po, akuzohet që ka vjetë Florinë. E ka të Abi Bank. Bonët ere Florinës. Akuzohet që ka bërë, ka fitu para me korupcion. I ka të Abi Bank, po ja themi spaku që sot... Kese bankat kanë sekret bankar. Jo, se nuk ka kundim. Ne po e ndimojmë spaku. Plushi, pare sa të themë bërë, qëfar po ndodhë realisht me Ilirmetën? Ka frikë nga spaku? Ka frikë nga jetimi? Pse kjo përbalje me Dumanin? Nuk ka... Se mund përbalje me Diramën, mund përbalje me Rion Velin, mund përbalje të nivel politik. Pse ka targetuar Dumanin? Sepse Dumani, për fatë keq, është bërë një vegele shumë të uare Diramës, që me manovra sigurisht kriminale, është përpjekur që të kryoj një situatë brënda partisë Lirisë, por që përgjigjen besoj e ka marrë dhe do të marrë edhe në konvejt. Ka kryuar, ka tentuar kryoj në qëpar mënyre ka tentuar? Duke marrë penk individet saktuar për arsyet... Cilët individ? Tani, ne plasim për fenomenin... Si ka marrë penk? Metodat e di shumë mirë, më të pyës një zotin Dumani, pra ka një veprindari kriminale. Dumani ka veprindari kriminale? Pa diskut, jo vetëm aji, pa dhe struktura tjera të shtetit, pra... Po në shkuptim, për që tu, Zoti Meta përmëndi vetëm qështjen Qes Dia. Për Qes Dien, Zoti Meta i përmëndi, i përmëndi dhe në emisionin tuaj, ka tentativa, pra e thash, për të marrë penk partin e Lirisë. Sepse kjo është shqetësimi, dhe për këtë Zoti Meta ka ngritur tonet, me shumë të drejt në vlerësimin tim, dhe në vlerësimin e shumicës dërmuse të antarve të partisë e Lirisë, cilët janë informuar me... për fatë kesh me këto përpjekje kriminale... Janë informuar me detaja, apo janë informuar duke forhjo për shumë konspiracion? Edhe me detaj, pra sigurisht... Pra ju dini diçka që nëse dim? Pa pa diskutim. Që është? Pa pa diskutim, por besoj që konventa 27 prillit do t'i bëj publike shumë akto detaj. Konventa 27 prillit do t'i bëj publike... është konvent historike, së pari për vetë partinë e Lirisë, e cila në përmet se konvente shkunden nga themelet, pra një riorganizim vertikal nga pozicioni kryetarit që do vot besohet edhe deri tek antarët e tjerë të kryesisë, komplet forumet drejtuese do kalojnë në sit aty dhe besoj kjo konvent do jetë hapur, do jetë publike, jeni të gjithë të ftuar për ta ndjekur dhe aty do t'i kuptoni se çfarë realisht ka ndodhur, po jo se nuk i dini, unë jam i bindur që ju i dini shumë mirë se çfarë inxhinierit nga ju. Se çfarë ka ndodhur, por po them përpjekja kriminale për të marrë peng. Për të marrë peng. Partin e Lirisë do të shtojë në mënyrë spektakolar. Dhe këtë duat alith, me paralemërimi që Zoti Meta ka bërë publik, a i ka thënë janë 300.000 vojo kusha, jo vetëm brënda vëndit, por edhe jashtë vëndit që janë gati të mbrojnë me zdo mjetë ndalimin e kësaj përpjekje kriminale për të marrë peng partin e Lirisë. 300.000? Vojo kushi simboli njeriut që sakrifikohet në një... Po pa diskutim, se ka shumë njerës të ndereshëm në këtë vënd, sëpse ne ishojmë gjithë ditë edhe sot unë po vinë nga i takim me antarë të rinë, të cilët janë gati për të mos lejuar, pra që këtë forcë politike të marrin peng këto forcët... Do të këthejem qërshës që portu e se për një vit Ilirmeta u shduk nga aji që mund të quet tereni politik ose fusha politike,
dhe u rishfaqësirish fillimish për mes rrjetet sociale, po tani edhe me teza politike, po për para kësaj, a ka një tim të spakut për Ilir Metën, kush janë etimet që po bëhem për të apo bashkëshorten e ti? Unë kam një intervist shkurtër me Glidona Dacin. Glidona, mirë mbrëma, mirë se ka ardhur. Mirë mbrëma. Mirë se ka ardhur. Mirë se gjerë. Kush janë çështjet kryesore për cilat duket që Meda shumë i ashpër me Dumanin, thot drejt për drejt, i thot ke pyetur Kastriot Ismailan që me gjas duhet të jetë çështja Qes Dias, që ne kemi folur këtu që para thuajse 10 ditë. Zoti Meta është pyetur edhe vetë dy herë në SPAK po për çështjen Qes Dias. Është pyetur Meta vetë? Ka qenë dy herë i thirrur në SPAK dhe ka dhënë shpjegime pikërisht për këtë çështje. A ka dosje tjetër për Metën? Atëherë, janë tre çështje të cilat janë dokumentuar nga prokuroria e posaçme, nuk ka emër të regjistruar të zotit Meta në prokurorinë e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Nuk ka emër. Sepse kallëzimi, në momentin që bëhet një kallëzim penal, automatikisht prokuroria e posaçme regjistron një procedim që regjistron me një numër të caktuar në bazë të veprave penale të cilat janë bërë në kallëzim. Sepse çështja e tre çështjet. Atëherë, çështja e Qes Dias, çështja e lobimeve me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe gjithashtu çështjat për çka ka bërë kallëzimin e avokatit Dajet Beçiri për çështjen e operacioneve jashtë vendit për deklarimin e pasurisë. Është çështja e deklarimit të pasurisë. Dhe çështja e vetëm një çështje. Këtu në studio ditën e hënë Meta deklaroi që në vitin 2019 për çështjen e Qes Dias ka filluar hetim. Në dhjetor 2019. A ka të drejtë një institucion, pra SPAK-u, prokuroria kriminale, kushdo qoftë që ka qenë atë moment, të hetoj presidentin detyrë të Republikës? Atëherë, kallëzimi është bërë në dhjetor të 2019, ndërkohë që më pas ka nisur është bërë çete krime të rënda, kur është krijuar prokuroria posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Kjo çështje ka kalkuluar për kompetencë SPAK-ut. Sipas nenit 135 të kushtetutës zoti Tedi, e keni të saksuar që gjykatat e posaçme dhe prokuroritë e posaçme kanë të drejtë të hetojnë edhe presidentin e Republikës. Duke ju kërkuar ndjesë për në kushtetutën e Republikës, presidenti i Republikës në detyrë. Fevzi, do doja ta citoja, unë e kam edhe me foto me print screen, po duash më ta lexosh edhe ti deklaratën e ambasadës. Sa i takon kësaj çështje? Prit njerëz se ta mbështesim më mbrapa. Në nenin 135 të kushtetutës, tek thot në pikën 2, gjykatat e posaçme gjykojnë vepra penale të korrupsionit dhe krimit të organizuar, si dhe akuzat penale kundër presidentit të Republikës, kryetarit të kuvendit, kryeministrit, antarëve të qëllit ministra dhe dhe gjithë funksionarëve të tjerë publik. Pra SPAK ka hetuar Ilir Metën si president dhe tyrë? Dhe më thënë, nuk është se pengon SPAK-un të hetoj Ilir Metën, por nuk është registruar e me Ilir Metës. Ka hetuar kalzimin për aferën Qes Dias. Kushe ka bërë kalzimin? Kjo është aji që i përgjonin shoferin, po i sojë është ajo të njësët. Kushe ka bërë kalzimin? I pari është bërë nga juristi Romeo Karat dhe më pas ka pasur shtesë ankimi edhe nga ministri aktuali Brendshëm Taulan Balla. Besoj, kjo i jep gjithë përgjigjet. A mund të më thoni dëshmitarët, a janë persona me precedent penal? Të pjesë nuk e të mështrim, për dhurë familje. A dhe rëtim betemi, janë tre qështë e thatë, të qështë e lobimit. Që problemi ka Ilir Meta? Ilir Meta në kone e lobimit nuk ka qenë kryetari Lëvizjes Socialiste për Integrim, por ka qenë prezidenti Republikës. Pse duhet e tohet prezidenti Republikës për lobimin një partia politike? Nuk është një kalzimi cili përfshin edhe emrin e zotit Meta, por është regjistruar si procedim penal. Janë duke verifikuar personat të cilët kanë firmosur kontratat e lobimit. Po mirë, unë mund të kallëzoj dikë që ka djedhur bicikletën dhe them, ka djedhur një dhe teti blushi, po kjo... Arsye e vërtetë se në dhjetor të 2019 ka qenë kulmi i betejës për gjykatën kushtetuese. Kjo është arsye e vërtetë. Dhe kundërkohë, nëse presidenti pastaj debati më vonë. Pra atëre, edhe një herë, edhe një herë, jo po është fakt. Lidhona më, më thuaj çështjet. Më the, është çështja Qes Dias? Ku ka shkuar me çështjen Qes Dias pagu sipas informacioneve që kemi? Atëherë, janë pyetur thuajse të gjithë personat të cilat kanë pasur dieni. Për Kastriot Ismailin? Praktikisht edhe Kastriot Ismailin është thirrur disa herë dhe ka qenë në ambientet e prokurorisë të posaçme, ne kemi parë, kemi kërkuar dhe informacione zyrtare. Por nga ana e SPAK-ut zyrtarisht na është thënë që nuk mund të japin informacione për çështje të cilat kanë sekretetimi. Ne kemi raportuar edhe më herë që Kastriot Ismaili është thirrur në dyert e SPAK-ut, është pyetur çfarë ka deklaruar ai, nuk di të them, sepse kjo i përket sekretit hetimor dhe kjo çështje është drejt përfundimit. Nëse tashmë të gjithë personat të cilët kanë pasur dieni në lidhje me këtë çështje, kanë shkuar dhe kanë dhënë shpjegime në dyert e prokurisë posaçme. Është një çështje që do shkojë shpejt për gjykim? Nuk është çështje që do të shkojë shpejt për gjykim, sepse gjykimi ka pasur, po do të ketë një vendimarrje nga ana e prokurisë së posaçme. Nëse do ngrihen apo jo akuza zyrtare ndaj personave të cilët janë kallëzuar apo mbi bazë provash dhe fakte. Por çështja e hetimit të pasurisë? Sepse ka dhe një shpjegim. Përfshin dhe zotin Meta dhe zonjën Kryemadhi? Patjetër që çështja e hetimit të pasurisë përfshin edhe zotin Meta dhe zonjën Kryemadhi, për të shpjeguar edhe diçka tek pesa e Qes Dias, sepse në kallëzimin që është bërë për zotin, edhe kur theksohet emri i zotit Meta, thuaj që ai është akuzuar për shpërdorim të detyrës. Kjo vepër penale është parashkruar, por në nenin 260 të Kodit të Procedurës Penale, korrupsioni pasiv i funksionarëve të lashtetror nuk është parashkruar ende. Dhe kjo vepër penale vazhdon të hetohet nga SPAK-u. Ndërsa pjesa e pasurisë pa diskutim që vazhdon të hetohet, e fundit ishte dhe mamaja e zonjës Kryemadhi, po e bëhet akt ekspertimi plot i celularit që është gjetur në banesë, gjë për të cilën zonja Kryemadhi ka bërë dhe një betejë në të treja shkallët e gjyqësorit
të cilat ja kanë rrëzuar. Sa ishte ky celular që u gjet? Se misteri. Atëherë, për sa i përket këtij celulari, është pretenduar nga zonja kryemadhe që është i saj dhe i përket asajt, ndërkohë që celulari është sekuestruar nga agjentët e Byrosë Kombëtare të Hetimit në banesën e mamas të zonjës kryemadhe dhe praktikisht ajo pretendon se duke qenë se është deputete, do duhet i drejtoheshin më parë kuvendit. Ndërkohë që nga ana tjetër, gjykatat e posaçme, por edhe gjykata e lartë ja kanë rrëzuar. Këtë nuk di ta them sepse s'pak është top sekret sa i takon këtyre çështjeve. A ka në i reagim dumanit mas akuzave të metës? Unë e kam kontaktuar dhe zyrtarisht prokurorinë e posaçme dhe gjatë ditës së sotme sa i takon ashpërsimit të retorikës së zotit Meta në drejtim të kreut të SPAK-ut Altin Dumani dhe kanë zgjedhur të mos bëjnë asnjë lloj komenti në lidhje me këtë çështje sepse prokurorët flasin në sallën e gjyqit, nuk flasin publikisht. Pra nuk do të komentoj këtë çështje. Nuk do të komentoj këtë çështje. Dhe këto janë tre çështjet e Metës. Këto janë tre çështjet të cilat përmendet. Kush është më afër mbylljes? Të paktën nga informacionet që ne kemi, besoj do jetë çezdia, duke qenë se kallëzimi ka nisur që në 2019-ën edhe disa nga veprat penale dhe mund të parashkruhen për shkak edhe të kohës. Falenderoj atëherë. Ishte Glidona Daci që voli për akuzë për çështjet që SPAK ka në drejtim të Ilir Metës, ka pasur një reagim të ambasadës së Bashkuara të Amerikës, ka pasur një reagim edhe përfaqësia e Komisionit Evropian në Tiranë, çështja e përplasjes midis Metës dhe SPAK-ut që para, po mpas janë dhe zhvillimet e brendshme brenda partisë së Liris. Abilekaj, çfarë po kupton? Ne duhet ndarteni në para një marrëdhënie me SPAK-un dhe pastaj me dytë vazhdojmë tek ajo, që mos i ngatrojmë. Në marrëdhënien me SPAK-un gjua e Ilir Metës ndaj SPAK-ut, një ish presidenti, e kryetarit të partisë së dytë opozitare, është e para është personale dhe e dyta është fyese, e papranueshme. Personale dhe fyese, çdo më thën. Domethën që Ilir Meta në krye të SPAK-ut kur është hapur çështja në 2019-ën e çes dies, nuk ka qenë Dumdumani. Po, s'ka qenë Altin Dumani. Ka qenë Arben Kraja, të cilin Ilir Meta se ka sulmuar asnjë. Sepse e ka pasur Vartës. Ku e ka pasur Vartës? Në kryeministri. Në kryeministri. Po, ndërsa ai ka pasur Vartës. Se ka sulmuar thash, nuk thash që nuk gjithë çeveria. Thash që ka mik më jo, nuk ka Ludova asgjë. Po, e ka pasur Vartës thash. Ndjes, të lutem. Se kemi pasur goxha reagime në momentin që u mblodhën në një ditë shumë të nxehtë gushti për të firmosur diçka lidhje me autoritetin e dosjeve. Nuk mund të thuash që nuk ka pasur një përplasje ose një lloj ballafaqimi me zotin Kraja. Po pra, ai ishte. Se kemi dëgjuar thotë, s'ka rëndësi, nuk ka që ky sulm shumë personal. Çfarë përgjigje e ka Dumani se është hapur dosja në 2019-ën? Po, ta shkelin procedurat ka qenë tjetër kush? Një, nuk ka zi personale. Po, tjetër. E dyta, sulmet ndaj Dumanit, që Dumani më ka çuar njëri, më ka bërë këto. Nuk duken as të besueshme rreth pa. Ja shoh të besueshme. Nuk janë as logjikshme rreth. Mund ta thoni pak konkret për këtë. Ne do ta marrim, i ka shkuar një person në emër dhe i ka thënë duhet e tha zoti Meta. Kush është personi? Po ato persona të shtu pikë dhe unë them dhe unë këtë. E di Dum Dumani kë personi ka çuar. Te them unë. Ka çuar ai apo se Shqipëri ka shumë njerëz që vinë dhe marrin përsipër të këshillojnë siç duhet. Unë nuk besoj që dikush ka guximin që të shkojë tek ish presidenti dhe ai ka folur në emër Dumanit apo i ka thënë unë mendoj që është mirë tikër se më duket se po ta bëjnë gati. Më tha Dumani, më ka thënë Dumani. Se do Dumani me të apo i ka thënë Borisit Edi Rama. Nuk më duket shumë e besueshme kjo, megjithëse gjithsesi, kur një parti opozitare, nuk po themi, media, ne un jam nga njerëz kritik të personalisht të SPAK-ut, punës SPAK-ut. Të SPAK-ut dhe të qeverisë, po. Dhe të qeverisë, kuptoj. Dhe kur e bëj këtë personalisht e bëj në bazë të punës dhe dosjeve që janë në diskutim. Po. Një kryetar partije në opozit mund të bëj dhe këtë kontrol, se pushtetet e kontrolin njëri tjetrin, po. Por duhet të bëj këtë jo në bazën e hallit personal, por në bazën e punës që ka bërë SPAK-u, ku mund të përfshihet edhe problemi vetë personal. Ska, kush është ne kemi një sulm e ndërtuar deri tani me hall personal. Po ska ti ka thënë mua, ky do të fus burg mua, ky më kanë nisur njëri mua, i po tenton, po. Dhe është përmendur dhe Berisha në këtë hall personal, por nuk është ngritur një analizë minimale që të jo, pse SPAK-u nuk guxon të arrestoj Ramën dhe po këto janë arrest, këto janë tentuar të marrin retorik politike, nuk guxon të arrestoj këtë të janë retorik politike. Pse po e bën Meta? Me çështje konkrete. Pse po e bën Meta? Mi të cilat ndërtohet një argument, sepse ka pasur një tentativë. Kjo është argument. Kjo është politika e sharjeve dhe fyerjeve. Partinë e Liris. Ka pasur një tentativë për të kushtuar partinë përmes të relativizojmë çdo gjë. Njerëz të marrur peng thot Blushi. Po këtë ka ato analiza. Kjo është arsyeja e këtij reagimi. Nuk ka zi personale. Të ndërtosh një konkluzion, të ndarësh një konkluzion mbi ca fakte që ne nuk i dimë dhe nuk janë të pranuara nga publikisht, a nuk janë të njohura. Ne nuk mund ta gjykojmë atë. Unë nuk mund ta gjykoj tani Dumanin nëse ka bërë mirë që i ka çuar njëri Metës apo jo. Ku e di unë ka çuar njëri Metës?
Po nuk kemi një pal ku një pal e tjetër. Kemi një z ku një z i tjetër. Po nuk është detyra pra, kjo e një nuk mund ta gjykojmë Dumanin, a ka bërë miq që ka hapë dosje Ilir Metës apo jo, se unë nuk e di dosjen, nuk as i ka thirrur. Për të arrestuar, e ka thirrur vetëm pyetje. Po. Kur të shohim dosjen, mund t'japim mendim nëse është tendencioze apo është drejt. Apo jo. Është ka qenë serioz. Sepse këto janë gjëra që nuk mund ta ndërtosh pra mbi urrëtjen apo pëlqimin personal. Po si shpjegon pra reagimin e Metës? Apo marrëdhënien personale një analist mbi punën e. Si shpjegon reagimin e Metës? Kjo e Metës është një çështje që ai e ka ndërtuar mbi marrëdhënien personale. Se sipas te. Të cilën e ka sepse dyshon, sepse Dumani është duke hetuar për ta futur në burg, për ta arrestuar. Ka shans pa të ndodha se. Në dinim shumë shpjegoj. Dyta është që ne duhet të kuptojmë. 2021 është thelbi i kësaj që po ndodhet në partinë e ri sot. Pra, reflektimi ndaj një ngjarje që ishte humbja, e cila ishte për shkak të blerjes votave, për shkak të dyrjeve në rezultat, mund të ishte edhe për shkak të dobësive të opozitës. Por një nga arsyet është e qartë, se Edi Rama pati licencën për të bërë atë që bëri në 2021. Sepse ishin larguar nga qendrimi, qendrimi i LSI-s atëshme dhe i partisë së ri sot ndaj drejtësisë. Të cilët perëndimi e mbështet pasi dorez dhe tregoj edhe sot me dy deklaratat e dy ambasadave që do e mbështesin pasi dorez. Pra, ky reflektim nuk është bërë akoma. Ne shohim që ka një reflektim që po bëhet. Po ky reflektim nuk është bërë akoma. Më fal. Dhe nëse ti vërtet do e vazhdosh të betejën me drejtësinë dhe mund ta vazhdosh s'ka asgjë të keqe, nuk mund të bëhet personale. Më fal. Po do jetë institucionale dhe argumentuar mbi çështjet e caktuara ndërkombëtare. Ose nëse bëhet personale, reformën e kemi të japim çikush. Me një front si drejtësinë e paracaktuar që e ka paracaktuar qendrimin e vet kundër një fronti tjetër. Plepat kush i mbështeti? Plepat në 96-ën. Në plepat ishin më herë se 96-ën. Nuk është mirë plepat janë bërë 92-93. Kush i mbështeti? Po kush i mbështet? 92-93. Po kush i mbështet? Po kjo është e njëjta gjë. Duhet të mendoj që mendoj që edhe po ti referohemi fjalës, po edhe po fjalëve të tij, po njëkohësisht edhe gjithë veprimtarisë që nga Bilega është e vërtet. Ai e personalizon po. Jo, të lutem. Me vjerën time, me familjen time. Edhe një herë. Edhe nëse i referohemi fjalëve, po njëkohësisht edhe nëse i referohemi gjithë veprimtarisë të Ilir Metës, sikur është kthyer në Partinë e Lirisë. Duhet kemi shumë të qartë një ndarje që nuk besoj që nuk e ka bërë të qartë deri tani mes institucionit dhe personazheve. Referuar asaj që përmendi institucionit dhe personazheve. Spakut dhe disa personazheve brenda saj. Që është Dumanin. Sepse në rast se do të kishte një mungesë shumë të madhe mosbesimi ndaj institucionit, nuk do të ishte Ilir Meta që edhe si president depozitoi një kallëzim lidhur me falsifikimin e firmës së Gramoz Ruçit për shkarkimin e tij. Nëse e kujtoni. Dhe mbi gjitha ka të paktën një 4 vjet që rri aty ose 3 dhe që nuk është thirrur një herë. Çka vetëm se ka gjë. Nuk është thirrur një herë që po ndaj institucioni nga individi që të rastosh për një falsifikim se nuk është rezulton që vitin e fundit Dumani ka pasur më shumë mbështetje se sa drejtues. Blendi për arsye të veprimeve që ka ndërmarrë. Ka vetëm një le të themi një justifikim ose një përgjigje për këtë që përmendi dhe Antoni. Në rast se një prokuror nuk vepron si prokuror, por kthehet në një pistolet për të eliminuar politikisht njerëz të cilët i dalin përballë padronit të tij, edhe e bën gjën, e kthejnë gjëna personale, po më vjen keq, po institucionalisht nuk përballem dot, sepse ka një gjë, të lutem, dhe e përfundova. Ka një gjë. Në momentin që të paktën unë kështu e mendoj, dhe mendoj që kështu e mendon ndoshta edhe pjesa më e madhe e jona që jemi këtu. Që o mban parimin, o mban pazarin. Të dyja bashk, nuk i bën dot. Ja se ta them unë, të dyja bashk ti nuk i bën dot. Sepse të bësh pazarin, të bësh pazarin dhe të bësh pazarin. Pikërisht pra, të bësh pazarin dhe pastaj të bësh parimorin, po horllishe të dalin se nuk jemi një vend i vogël dhe aq më tepër një njerëz si Ilir Meta që i ka provuar gjitha pozicionet kushtetuese, sigurisht që informacionin e ka. Dhe diçka, nuk ka nisur sot. Nuk ka nisur sot. Për pjesja me Spakun? Jo, me personazhin në fjalë. Mos e harroni, ne e kemi... Me Dumanin, po tonë. Ne, edhe si LSI, në atë ko, sigurisht që e kemi sulmuar foton që doli një dit para votimit të ti me Ulsi Manjën. Foto, takim, i cili nuk bëri asgjë tjetër, përveç se bëri dy favore. Një që amnistoi Ulsi Manjën dhe dosjen 184 të Dibrës, dhe dy që i ktheu favorin Altin Dumani duke bërë kreun e Spakut. Ky ishte pazari dhe shumë tjerë. Sikia. Një sekond. Tani
Ja, prandaj themu që do ndërtuar mbi të vërtetat argumentet, edhe për edhe kjo e kësaj që i ka thuar njëri Metës. Foto është e 2019. Edhe Artin Dumani aty humbi se fitoi sok ai Erben Kraja. U shpërblye pak më vonë, s'ka problem. Edhe u amnistua, u amnistua për si manja. Nëse Eli Rama ping pong edhe me dosjen e Dibrës. Pas 3 u bë dhe ping pong me dosjen e Dibrës. Pas 3 vjetësh dhe Edi Rama. Pas 3 vjetësh luftojnë që Dumani të mos bëjë kryetarin. Ka ca gjëra që janë edhe për gradime politike. Më të rëndësishme këtu. Çfarë po ndodh me nëse dëgjon Metën apo nëse shikon edhe në gjithë lëvizjet e ditë fundit duke sikur të kemi të bëjmë me njëri që është në kushte të halucinacioneve. Halucinacione. Po mentor, mos marrim edhe rolin e psikiatrit tani. Po, ma le ta them fjalën e dytë. Me shumë sinqeritet, po nuk kujt i shërben? Kujt i shërben kjo që sapo the, se nuk i shërben asnjë gjëje. Tani ju Ilir Metën e keni parë edhe me kollare, e keni parë edhe në majt shtyllë. Nëse do mlini ta vazhdoj, do ndryshoni mendim për këtë ndryshim. Po, të lutem. Po, edhe. Pra, nuk po flas për halucinacione, po flas pra për papërgjeshmëri, le të themi. Po. Por në këtë kurs politik Meta nuk është i papërgjeshëm. Meta ose është në një problem serioz personal me drejtësinë dhe ka vendosur të ndërmarrë këtë kurs agresiv. Zero. Për çfarë? Për të trembur drejtësinë, se mund ta provokojë dhe më keq me këtë rast. Po njeriu do tentojë të mbrohet, siç ka bërë edhe Berisha me diskursin e tij publik. Sigurisht ai do mbroj partinë, ose pa diskutim. Kemi të bëjmë me një skenë apo prapa skenë për cilën zoti Meta duhet të ndjejë detyrimin publik për të dhënë më shumë shpjegime. Nuk po mbroj Ilir Metën. Dhe unë duhet të ngrej ca pyetje. Ta përfundojmë për zotëri tani, sepse do keni rastin të jepni përgjigje dhe për pyetjet që unë do ngrej. Sepse Meta flet për Çimka, flet për tradhtar brenda partisë. Po. Kjo është shumë e rëndësishme dhe tradhtarët i kërkon edhe tek bashkëshortja. S'ka në nivel më të lartë se sa bashkëshortja e tij dhe ca njerëz të afërt të bashkëshortes që kanë ndërheqen. Se ka përmendur. Flet për të janë deduksione. Tradhti brenda partisë për bashkëpunëtor, për njerëz që donin ti merrni peng, siç tha edhe Tedi tani, ti merrni peng. Po pse çuditeni ju? Po pse çuditeni? Dhe rolin e prokurorit. Po pse çuditeni? Po ta mbarojmë zotrin. Po pse çuditesh? Po jo mërës po çuditem, po bëjt... Si të duket si... Jo mërë jo nuk po çuditem fare, po përpiqem të parashtroj dhe po, do kesh mundësi të japësh përgjigje, sepse do të ngrethën formën e pyetjes. Po. Meta po akuzon Dumanin se do të bëj demokraci. Një farë mënyre... Do të vrasë pra, demokraci. Po shkohet, jo jo, e thanë me ironi, do të bëj demokraci. Do të vrasë demokraci. Po shkohet tek perceptimi publik që spaku do të pastroj politikën nga njerëzit e inkriminuar për të hapur rrugë një gjeneratë të re në politikën shqiptare. Tani, Meta, ndërkohë që flet për të gjithë këto enigma, ka për detyrë të jap shpjegime publike. Po i dha shpjegime, i ka. Se kush është shumë e rëndë. Pra nëse kryeprokurori i Spakut dërgon njerëz dhe i thot një njeriu që është target për të hetuar, ik nga Shqipëria. Nëse kjo është e vërtetë shumë e rëndë. Nëse është e vërtetë, po si vërtetohet kjo? Pikërisht, pra kjo... ka për detyrë ai që ngre akuzën. Nëse është e vërtet, kjo është një gjë shumë e rëndë për kreun e Spakut. Dhe ai që e pohon do duhet ta provoj apo ta konfirmoj. Nëse Spaku ka tentuar që përmes mekanizmave siç tha Tedi pak më parë, të rrëmbej partin apo siç Zoti Meta tha, t'ia jap atij Torollakut partinë e Lirisë. Po partia nuk e kanë fjalën për ndërtesën, ëh, e kanë fjalën për. Jo, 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 s'po flas asun për ndërtesën, se partia nuk është ndërtesa. Ndërtesën e kishin çfilitur, pra e kishin marrë gjërat. Pra, këtu kemi të bëjmë. Është kallëzimi pra, po, kallëzimi. Më shumë se sa me akuzën ndaj Altin Dumanit për tentativë të burgosjes së Metës, kemi të bëjmë me një akuzë ndaj një institucioni për të shkatërruar një parti politike. Dhe nëse shkohat këtu nuk mund, kjo nuk mund të lihet thjesht me një akuzë sado i lartë të jetë timbri i zërit. Këtu ka nevojë për prova, sepse ne jemi shumë konscient që aksioni i Spakut është sot absolutisht gjëja më e mirë që ka ndodhur në Shqipërinë postkomuniste kundër një kaste politikanësh të korruptuar. Por nëse Spaku merr përsipër një agjend politike për të orientuar, këtë s'është dakord askush patjetër. Dhe nëse është kështu, zoti Meta sërish ka për detyrë të japë shpjegime dhe të mos i lëj këto të gjitha pezull që të nënkuptohen kush ishin tradhtarët. Ky akuzon
bashkëshorten për nepotizëm në parti, bashkëshorte përgjigje dhe thotë që ky është një film i vjetër, nepotizmi, kush është nepotizmi në partinë tuaj? Ja shpjegoj. Ajo që keni, ajo që për të cilën ju jeni ankuar gjatë gjithë kohës. Kush është nepotizmi? Është ai për të cilin ju jeni ankuar gjatë gjithë kohës që partia është në SEI, është partia nepotike familjare. Kush është? Ky është nepotizmi. Kush janë, kush janë nepotikët në PL? A mund të shpjegoj? Kush janë nepotikët që duhen shkatërruar? Kush janë arrogantët opozitar në partinë tuaj, që tha zoti Meta? Pa diskutim, edhe do të them, vetëm keni durim. Nepotizmi nuk lidhet me individ. Apo jo? Nepotizmi është fenomen. Pra, për të shpjeguar... E fenomenë tash në një parti të vogël kanë emra, nuk mund të jetë shumë fenomen... Sigurisht që kanë emra, më zotëri. Tani, nepotizmi do të thotë që Tedi dhe një afërmi ti, vllai, motra, bashkëshorte, nuk e di, nuk mund të jenë të dy në të njëjtë forum drejtues. Dhe problemet me bashkëshortën Meta zgjidhi, gjeti ti zgjidhin konferencë për shtyp. A ka ndarje politike me Metës dhe Kryemadhit? A mund ta mbaroj? A ka ndarje politike me Metës dhe Kryemadhit? Sot është LSI-ja. Sot po. Sot kemi takuar një këshilltar tonë në Lezhë. Janë dy vlezë në forum. Dhe komitetit. Zoti, është një fenomen. Unë besoj që zoti Meta flet për dy këshilltarët e Lezhës, janë dy vëllezër atje. Është një fenomen i përhapur, sepse keni mos e banalizoni. Në gjysmën e botës ke president me djalë president, ju kryeministër me djalë kryeministër, a keni qenë president me gruan deputetë? Ju a ju shqetësoni se kur i kishim ne këto që ta bëjmë rast pa që jemi parti familjare. Tani duke mos më lënë Meta do ta ju do ta rithemeloni partinë. Po pa themelimi është një koncept që do japim një shok. Çilizëm në bujqësi. Po nuk më lini ta mbaroj, se nuk më kuptoni. Ja më fal. Ta them dhe unë një mendim edhe. Ja ta mbaroj dhe pastaj nuk do të kërkoj ndjesë. Po, dua t'ju them që po japim sot një shembull në opozitë që nesër në qeverisje të mos ndodh siç ndodh sot. Ju besoj dini që në prokurori kemi 7 anëtar të një familje në prokurori. Apo jo? I dini të gjithë. Po po. Apo jo? Jam dakord me ju, jemi dakord. Të mos ndodh që në tatime të kemi 10 veta nga një familje të gjithë punojnë tatimet. Në dogana të punoj dy vlezër, dy motra, dy kunetër, apo kujtë unë se shfarë. Pra ne sot po japim këtë model. Apo jo, që ne dhe në opozit, japim fund nepotizmit, sepse ka krijuar probleme për fatë keqë në partinë e lirisë, këj fenomen, dhe krajinalizmi po doni, dhe duke u shliruar nga këto dy fenomene që... Më thënë, e gjithë kjo fëshat ishte vetëm për të largu zojën kërë e madhe, nuk ishte... Po nuk ka lidhje me emrin, më zotë... Kush tha që po largohet? Kush e tha që po largohet zojën kërë? Kush e tha? Tela, kush e tha? Atjere... Ne po javim një model. Ne zotin Meta... Ju duhet ta përshëndesin këtë model. Te, të lutem. Tela... Ne zotin Meta e kemi parë në monologjet të gjata, plot emocion, para 3-4 vitesh, 3 vitesh tamam, në pozicionin e presidentit. Pra, kur dilte në konferencat për ditës me shtypi dhe nuk i linte radhë gazetarve të mbaronin pyetjet. Pra, merrte fjalën nga goja dhe vazhdon të fliste. Dhe në të drejtën e ti, kundërshtonte notarizimin e antarëve të gjykatës kushtetuese të Lana. Denonconte faktin që dekretet e ti konsideroheshin nul dhe madi nuk botoheshin as fletoren zyrtare. Kishte të drejtë. Dhe pa diskutim kishte të drejtë. Dhe në ato momente fiton, ka fituar dhe pik të humbura vite më parë në politikë, i ka fituar në ato momente si president, sepse ishte i vetëm përball majorancës, përball kushtetit. Ishte një nga institucionet që qëndroi më tepër pas lëshimit të mandateve në 2019, si kanë sjell gjithë pasojat e sot. Këto tre ditët e fundit ne duhet i shohim në një kënd tjetër. Ky është raporti personal i Ilir Metës me drejtësinë. Ne kemi 3 ditë, ne kemi 3 ditë që dëgjojmë nga goja e Ilir Metës epitete që një politikan nuk mund t'i thotë në 30 vite. Po t'ja numërosh një politikani ato fjalë që ka thënë Ilir Meta në 3 ditë, nuk jam bledh dot në 30 vite. Ilir Meta, po ku është gabimi këtu? Pra është një gabim etik, ju e cilësoni për është problem etik ky? Apo është problem që kemi të bëjmë me strukturën e cila për fat të keq po kthehet në një pistoletë Edi Ramës? Ata mbaroj fjalën. Tani ju merrni marrën etike, vazhdojmë merremi dakord, po a ka një problem me realizimin, mos e kam marrë mendim. Mbaroj tela po. Po sepse po ndonin te fjalorit të terminologjisë përdorur. Po thjesht po konstatoj, pastaj japim konklusionet. Dhe çfarë kemi dëgjuar në këto 3 ditë nga sepse ne informacione kemi marrë nga Ilir Meta. Ka përmendur Çesdian. Po. Kastriot Ismailin, që është personazh i Çesdias. Po. Dy ditë më parë ka përmendur Elvis Matën, që është personazh i Çesdias. Po. Altin Dumanin, që përveç se është kreus pakut, është njëri nga dy prokurorët e Çesit të Çesdias. Dakor? Atëherë, konkluzioni është
që bëhet fjalë për veprime përfundimtare që kanë bënë me Çesdijan. Te Çesdija, Ilir Metën, siç e tha dhe Glinona pak më parë, nuk mund të akuzosh dot për shpërdorim të tyre, sepse është një çështje e parashtruar. Po. Atëherë do e akuzosh për korrupsion, po, pasiv apo aktiv, dhe për pastrim parash. Dhe këtu ndoshta e lidhim me çështjen e dytë që ka të bëjë me familjen e tij, pra me pasurinë e tij, me vjerrën e tij, me bashkëshorten e tij. Dakor? Un nga gjithë ky tre ditë i sulmit të Ilir Metës, un perceptoj që çështja e tij në Çesdijas, në SPAK është serioze. Okay. Tani ne do na shohim në ditët në vazhdim se do të ngrej akuz SPAK-u apo jo. Do ta marr Ilir Metën si person nën hetim apo jo. Do shkoj kjo çështje në gjyq apo jo. Por kjo është çështje personale Ilir Metës. Në momentin që këtë çështje personale përballë drejtësisë i vesh sipër dhe çështjen e partisë së Lirisë, por mua konkluzioni është çështja e partisë së Lirit, jo e partisë së Lirisë, sepse gjithë vështrimi është kemi një problem të tillë me Çesdijan dhe brenda tij futet se si do rilind partia e Lirisë. Se si pra do largohet. Pra ti konsideron një frikë të Metës këtë? Kjo është çështje vetëm e Metës, sepse Meta partinë e tij e ka. Ku është frika atë? Dakor, te partia e tij ai bën çdo doj. I ngre dhe krahun e djathtë Teddy Blushit dhe thot, unë të mbroj sekretar të përgjithshëm partisë. Dhe ky është i mashtrit. I thot, por nuk është vërtet. Elisa Xhixhos që do të jo, mbroj nën presidentin e partisë. Se këtë gabim e kishte bërë dhe zoti Kikia sot. Se e lexova më shumë. Pra, jo, kjo është gënjeshtër retorika, retorika kjo e partisë është gënjeshtër retorika e partisë e mbivendosur. Po nuk është çështjen e tij personale të drejtësisë. Nuk jemi të emëruar. Nuk i jep zgjidhje kësaj çështje. Dakor? Nëse Ilir Meta ka probleme të tij direkte me drejtësinë, këtë fjalor që përdor publikisht nuk mund t'ia thoshte as në zyrë brenda as përballë Ilir Metën Dumanit. Jo mund ta thot publikisht. Ne jemi këtu si komision etik dhe pastaj mund ta bashkojmë këtë me tezën e partisë që do të rilind dhe askujt 20 vjeçari nuk mund t'i thuash, hajde u bëu pjesë e partisë së Lirisë, kur dëgjon presidentin e Republikës, kryetarin e parlamentit, dy kryeministër që të përdor këtë lindshim publik ndaj drejtuesit të SPAK-ut. Po meriton, po ç'i thua ti? Po. Shiko, vetëm se ma kujtoi zoti Tela, kur Meta kishte të njëjtën retorik politike, të njëjtën fjalor të ashpër, të njëjtën grind kur ishte president, për rrëmbimin e mandateve në kushtetuese, ndaj dvoranit dhe ndaj kujtë doj që tenton të fuste hundët në atë procesa dhe duart e ti gjata, ishte po i njëti diskutim. Fjallën Ilir Meta president, ndoshta dhe më keshë. Ja, ja. Të lutë, rikthejuni se e kemi bërë, shiko, kam qënë mjaftueshëm eftuar në studio duke më thënë presidenti që ka këtë fjallorë që shkjo. A dolën gjithat vërteta? A doli rëmbimi i mandateve në kushtetuese që donin ta kapnin me ato betimet Kelana? Të gjitha kanë dalë. Ato ishin të gjitha postatime të përditshme, të përditshme që ka gjetur pjesë mbështetje në opinion publik. Po patjetër, edhe ju e konfirmuat dhe kishte shumë të drejtë. Por po flasim për raport personal. Po nuk ka se raport personal. Është personal, po nuk ka se raport. Dhe atëherë me dvoranin, që jeti me dvoranin. Nuk ka asnjë raport personal. Absolutisht ishte me majorancën. Ishte me majorancën. Për fat të keq ishte konflikt i tij me majorancën. Që ta bëjmë në fotë formën e pyetjes për një. Zoti Meta flet për burgun me të cilin Dumani dhe amerikanët. Burgu Dumani dhe amerikanët, sa i thotë. Me çfarë burgu e kërcënon Dumani? Amerikanët e Edi Ramës. Me çfarë burgu e kërcënon? Ka fjalën amerikanët e Edi Ramës. Të ngjashmit e me Goligalin. Me çfarë burgu e kërcënon? Me Goligalin burg. Me çfarë burgu? Po të ngjashmit e ti. Me çfarë burgu e kërcënon? Po nuk ka. Ka shumë të tjerë që vinë rrotull. Zoti Meta e ka bërë të qartë. Ka 30 vite thotë jam në hetim. Dhe ai e di këtë gjë. Në hetim dhe në përgjim, po don. Jo, jo, po është tjetër gjë të thuash me kërcënon me burg dhe un nga burg ta mbaroni katroj. Do të thonë, momentin që edhe nga burgu, po patjetër. Por nuk ka asnjë hall personal të vetë. Po. Zero. S'ka hall. Hall nga Romeo Karra personale është atë personale. Të bëhemi serioz tani. Po po. Tani ku kemi një institucion. Artikulimi është i personalizuar. Sepse e meriton për fat të keq. Po meton mua familjen time. Për fat të keq kemi sot një drejtues. Kush ka pyetur për tjerë, domethënë ka. Për fat të keq kemi sot një drejtues SPAK-u që i meriton ato fjalë. Po kjo nuk është faji Zotit Meta.
Pra, nëse jemi mbledhur, ja akuzohet nga Spaku, bëj një parti politike, ato duan të ndaprishin partin. Po pra, problemi di kush është që Spaku do të bëj Spaku do të tentojë të bëjë një parti politike në Shqipëri. Kjo është imunitet duke intimiduar atë dhe thua se nuk është intimidim as fakt. Të drejtave të opozitës Spaku po tenton, Spaku me këto manovra po tenton të krijojë një forcë të re politike. Pra të kthehet në parti. Okej, kjo është diskutim edhe për vitet që vijnë ndoshta. Por raporti i një lideri partije, një politikani 30 vjeçar, i një presidenti në raport me kreun e Spakut, pra me individin, është personal. Sepse po flasim për çështje, po flasim për çështje tek e cila Meta nuk ka zi personale me domethënë. Akuzohet, po nuk Meta, nuk po flasim për çështjen e Belerit, nuk po flasim për çështjen e Vangjushdakos, nuk po flasim për çështjen e Sali Berishës. Tek e cila, ndoshta Zoti Meta dhe mund të përfshi politikisht. Si pas te Dumani po jeton personalisht Metën, pra e ka i natë personal, apo po niset nga parimet e drejtësis? Ka dosjen Dumani, sepse po mos ishte Dumani, do ishte tjetri, do ishte personi tjetër që jeton të dosjen. Me qënë se Dumani është prokuror, i cili ka në dorë këtë qështje dhe po e to... Dosjen konkretë, duhet. Po, unë në qovë se pranoj... Dumani mund të shkoj dhe të burgu dhe t'i kërë Kastrioti Smaila që të dëshkoj këndër metën. A kemi ishë prokurori special të malit dhe qështje. Dakor, zdo prokurori fakt, a kemi... Nëse i lirë meta, pretendon, është i bindur, që është i pafajshëm në këtë histori, mund t'jetë fare i qetë. Nëse janë duke i bërë puç i lirë metës, kjo gjë do kuptohet shumë. Zoti Meta, nga që është shumë i qetë, nga që është shumë i qetë. Po ç'është i qetë, pra vetëm i qetë nuk është në këtë histori. Ta mbaroj pra. Nga që është shumë i qetë, bën këto deklarata. Dhe ka totali po një gjë shumë. Nga që është shumë i qetë, nuk ka asnjë siklet i bën këto deklarata, sepse një njerëz i marr peng, pra një njerëz i qetë. Një njerëz që ka firmos diku. Një njerëz i qetë merr si para 5 ditësh. Një njerëz që i kanë kap diçka dhe është peng, nuk flet ashtu. Siç nisi të merrej deri para 5 ditësh. Nuk flet ashtu njerëz i marr peng. E kanë ndryshuar kursin komplet 5 ditët e fundit. Një njerëz i marr peng. Së dyti, më fal, sa ta marrë me zotin Tela. Liris ka njerëz të marr peng nga Spaku. Po diskutim që po çfarë do të thotë? Si çfarë do të thotë? Njerëz që përmes shantazheve kriminale të Spakut, pra për të bërë bashkëpunëtor të Spakut, janë vënë për çfarë? Për të sajuar situata të paqëna, apo jo, në kushtet e presionit. Pra, Tedi ka firmos, ku edhe një tender dikur, e ka thërit këj zotëria në zyrë, dhe thot, të lutën tani, mu vi në shërbimin tim, qëfar dojë, thot... Një tjetër deklaratë, zotin Meta ishë që juve jeni një njëri i pastor dhe pas të dojë problemi. Po, diskutim, edhe jam kërnar për të lutëm. Po, jam shumë kërnar. Dhe nuk keni firmosur po kur çështje lobimesh. Jo vetëm lobimesh, po as tendera, as gjë. Çfarë do të çfarë nuk kupton? Në politikë njerëzit kur janë do firmosin edhe tendera. Jo, tani po pa diskutim. Kur janë drejt bëhet fjalë për veprimtari të palishëm. Jo vetëm jo se po e dëgjoj vazhdimisht të si retorikë. Jo, retorika nuk kupton palishmërinë, po përpiqet. Retorika nuk kupton palishmërinë. Jo më kot thash që Meta në gjithçka që thot për te tonit dhe agresivitetit, nuk ka asnjë fjalë të papërgjeshme, po janë të gjitha fjalë që po t'i zbërthesh, kanë nën tekst të brenda. Po atëherë hajde zbërthemi. Andoni ti ndihmoj të zbërtheni. Po me dëshmi, nuk ka diçka personale me dëshmi, me dëshmi e njërit apo tjetrit, të dy vetave, dënohesh e kotën Verogjës. Sot po dënohesh me dy dëshmi. Po prandaj po ngrihen to. Po prova, sepse po thënë, Spaku është bërë të drejtë tela. Edhe nëse ti të trasin dhe thon bashkëpuno, do bashkëpunosh po di në i gjë, po kanë i vjetë, po s'ka... Po ne këtë po denoncojmë pra, fabrikimin... Opse në qëfar kohëra është me do të dëshmitarët, dëshmitarët që janë thiru, a janë persona me precedent penal apo jo? Do me thënë, brenda partisë liris, Spaku ka përpunuar njerëz që të dëshmojnë kundër zotit Meta? Do të tregoj koha, sepse zogjët dhe në këtë botë, apo jo? A zi nuk ngeret e fshetë. Pra në qëfëse të di të shpenjë, më falë pra ta mbaroj, për njës nga vetja, nuk përmënd asë kënd tjetër. Në qofë se Tedi Blushi është penë kë Jedi Ramës, Jerion Velis, këtë unë, i Dumanit, Dumanit, që janë këta të gjithë, asgjë nuk ngelet pa dalën të botë. Ape. Do më thënë, partinë e Liris ka patur njerës të cilët janë penjë dhe tashmë... E nisa nga vetja ime. Nuk po pastroni partinë. Asgjë nuk ngelet pa dalën. Ape. Tani, qëfar po denoncojmë ne? Një përpjekje për ta shndruar Spakun një komisarat policie, do më thë një, këtë unë, do më thë meriton zdo dhe epitetit të mundshëm, metodat e sigurimit të shtetit, gjithë shka në palishmërit të plotë. Jo, më falni, që fëse këtë do thoshtë, Zoti Meta, që është bërë kjo në shkelje lishmërisë, tani, a kemi bërë në i kalzim, a ka bërë Zoti Meta kalzim,
Kush e ka guximin, kush e ka sot guximin për të thënë të vërtetën? Çfarë s'ka mbyllur? Kush e ka sot guximin? To janë gjysmë të vërteta. Po sa? Nuk niset nga bisha. Po nuk janë gjysmë të vërteta. Po nuk niset nga bisha. Kush e ka sot guximin? Ti thot këtë të vërtetën se nëse nuk shkon deri atje ku duhet janë dy gjëra të ndryshme. Blendi, fabrikimi i fakteve është krim. Ka një denoncim nga Ilir Meta atje. Për falsifikimin e firmës së Gramoz Ruçit. Për shkarkimin e tij president. Ka qenë president republikë. E ka bërë vetë. Dhe ka shkuar në SPAK, kam qenë unë. Nuk ka nis asnjë hetim për atë. Ka shkuar në SPAK dhe nuk ka dalë një prokuror ta pres presidentin e republikës. Pavarësisht emrit. Dakor, pra po ky nuk është argument. Dhe sot ka një për sulmuar SPAK-un për një çështje që ka merituar dhe më shumë deklaratat. Deklaratat e Metës janë gjysmë të vërteta. Po nuk janë gjysmë të vërteta. Ato kanë nevojë po i pyesi unë për të bërë të politika në mënyrë që qytetarët realisht ta besojnë këtë gjë. Po ka guximin një peng, një peng. Pra pengu, pra ka guximin. Pengu ka emër. Ky është problemi. Sepse ne nuk merrem me ata. Ne do të bëjmë fenomenin të lutem. Ilir Meta po flet për pengje dhe bashkëpunëtor. Po pa diskutim. Bashkëpunëtor. Po pa diskutim. Në atë grupin e ngushtë të partisë së tij, të cilët janë pengje të SPAK-ut. Po e them pra, turpi i kujdo që për një gabim që ka bërë të kaluarën është bërë sot peng. Ne nuk sepse peng ne si qytetar nuk na shqetëson turpi pengut. Ne na shqetëson nëse SPAK-u është duke bërë veprimtari politike apo SPAK-u është duke bërë për fatin e tij të keq të drejtësisë. Kushdo që për fatin e tij të keq në të kaluarën ka bërë diçka dhe është marrë peng, është fatkeq. Por të paktën, të kishte guximin e Alia Izetbegovicit, ju e mbani mend, që u transmetua live në televizionin e Bosnjës, që kur u mor peng, apo jo, dhe i thanë telefono... Këto janë metaforat, tash i mos krahasoni histori që s'ka një dhe me njëra tjetërën. Dhe kur i thanë telefono e Jup Ganic, dhe i thuaj të dorëzoj sa e rajepën, po i tha, ma jepin telefon, tha, apo jo. Sepse dhe i mundu pëtën kompromis dhe të shpëton, dhe i tha, general, tha, si e tha, una mi marë peng, tha, jepi një zjarë, tha, mbroni popullin tonë. Jo, edhe ishte peng, apo jo, po ishte me karakter. Ne kemi parë, ne kemi parë. Se mund të avrisin aty, mund të përfiton dhe dhe pëzirë, pra ndaj Izet Begovici, sot është hero për të dëshmuar, për të shpifur kunde i Lirmetës, këto gjëra duhen qartësuar. Po prandaj po them pra, në çonse sot, siç është deri tani, kjo histori ka politikan. Është më shumë e shëmtuar se sa heroike. Ka politikan që nuk kanë këtë moral, edhe një herë. Që nuk kanë këtë moral. Kështu siç është deri tani, atëherë kjo nuk është më shëmtuar se heroike. Po në çonse SPAK-u po bën diversion politikan ka guxim partie. Më fal, më fal. Duke shantazhuar njerëz që kush politikan, kush politikan ka nevojë për emra? Kush politikan? Kjo ka nevojë për emra. Po të dëshmojnë apo të fabrikojnë, se janë dy gjëra ndryshme. Të fabrikojnë, të fabrikojnë, po dhe të fabrikojnë të sajon, po dhe të sajon, po dhe mund të sajon, sepse ti ke një fakt konkret sot, kallëzuesi një, dëshmitarët dy janë gjithë me precedent penal, kur ndërkohë presidenti i Republikës të bën një kallëzim dhe SPAK nuk reagon, apo jo, dhe reagon kur disa individ me precedent penal të dënuar, ma dhe në kone komunizmit, apo jo, me vendime gjykatash, e ka dënue edhe në Veroxha. Pra ka individ që janë sot kallëzues, ndaj donte kot sa duhet. Po jo, dakor, po i ka dënuar për falsifikim, nuk i ka dënuar për politik. Përfundimisht pra, ke personazhe që janë dënuar nga të gjitha gjykat na varri prap nuk të çon dot në burg. Fal, po të them kur ke sot kallëzues që janë dënuar nga të gjithë sistemet e drejtësisë, si në komunizëm, në Berishën e parë. Për plasje shumë zërësh, po lutet të mbaroj. Po pra, kur ke sot këta kallëzues që janë dënuar në të gjithë sistemet, në komunizëm, demokraci, ku e di unë se shfarë? O Tedi, kur ke kallëzues të rem? E ke për idejt Beqirin, po ai kallëzues është, ai nuk është gjyqtar, as prokuror, ai ka çuar disa dokumenta. Tani, ma shpjegoni pak ju, si mund të vihet SPAK në lëvizje nga një kallëzues me precedent penal dhe nuk vihet në lëvizje kur presidenti i Republikës, pavarësisht e emrit, pra ka qenë Ilir Meta, ka bërë një kallëzim për manipulimin e firmës së kryetarit të kuvendit SPAK dhe SPAK nuk është vënë në lëvizje. Tani këtu ka dy standarde apo ka një standard? SPAK-u është sulmuar, SPAK-u është sulmuar nga majoranca. Nga kryeministri është vënë presion prej tyre. SPAK-u është sulmuar nga Sali Berisha, nga PD-ja. Më fal, dhe nuk ndërpres. Ju kërkoj shumë ndjes. Po ti kam shumë respekt, ju kërkoj ndjes vetëm një shtesë të vogël.
Te dija pas ke marrë dorën politikës. A keni parë ju reagim të KLP-s kur Edi Rama në kongresin, e Partisë Socialiste urdhëronte SPAK-un, aresto Sali Berishën, aresto Ilir, a reagoj KLP-ja? Po ju bikë të pyetje për të ndihmuar në analizën tuaj. Po së ndihmuar pra, sepse unë po ta thoja këtë gjë. Okej, ju kërkoj ndjesë. Unë po ta thoja që SPAK-u është sulmuar nga kryeministri Rama, nga sallat e Partisë Socialiste. Dakor? Për gërmuar dhe djathta se po gërmonte majtas. Nxitur, nuk u sul, nxitje. Dhe nuk pati reagim KLP-ja. Meta e këshillon Rama i nxit, kjo është diferencë. SPAK-u është sulmuar nga Sali Berisha, nga PD-ja për mënyrën se si orientoi dosjen e Sali Berishës dhe detyroi të rindën arrest. Po tani më fal. Tani SPAK-u, si mund ta, po më fal, tani SPAK-u merret me ngjarjet e vitit 2000 për çështje konkrete. Ne i kemi lexuar dosjen e Sali Berishës dhe kemi debatuar mbi atë dosje. Ne kemi lexuar dosjen e Ilir Beqa dhe kemi debatuar mbi atë dosje. Po Ilir Beqa pres sot në bulevard. Pra, patjetër, po them pra gjithë problemin tek SPAK-ut. Ne nuk e kemi lexuar dosjen e Ilir Metës. Po s'ke çfarë të lexosh? Po çfarë të lexosh? Se s'ka për momentin. Çka ka firmosur Ilir Metë? Po ndërkohë, po më thuaj çka ka firmosur. Ndërkohë dëgjojmë Ilir Metën. A mund të më thuash vepër penale? Lëshon 33 ju si gazetar. Gjithë librin e epiteteve më pa tolerueshme publikisht. Po ne themi komisione etike këtu. Zonja Saka, ju do i përmendni këto fjalë që përmendi Ilir Metë? Edhe një herë të lutem, nëse nuk ju do i përmendni këto. Ne nuk kemi komision etike. Ky jeni dakord? Po ne themi komisione etike këtu. Të lutem, do të përgjigjemi. Me këto epitete, nuk kemi tani mos intimidoni një zonjë se nuk dhe ekziston ajo lloj retorike, do të thotë që ti zotri po fabrikon diçka. Po mi pra po lëre ta gjykojmë kur të dal. Ne nuk e dim çfarë po fabrikon. Po kur të dal, nëse Ilir Meta nuk do të kishte tani kush problemi fyrës. Po këtu do të kishte rrëmbyer gjykatë. Si komision etike, ku është problemi? Na ke qenë agjenti sigurisë. Si komision etike pra. Mos na shpjegoni ju presidenti, ju nuk vishëson fakti që SPAK-u është i kapur. Ish presidentit me. Ju jeni bërë si komision etike debatin më të pastër, mund të marrë vesh një tjetër. Ju keni jeni bërë si komision etike tani. Po ju po merrni me fjalët langaraç ku do të çfarë epitete bën komision etike. Që komision etike thonë shtypi edhe nga ana etike e bën gjykim. Dakor, po problemi nuk është etika zotit Meta. Problemi është fenomeni. Pra kemi një strukturë e cila për fat të keq heton në thonjza korrupsionin e 30 viteve e para dhe kur ndërkohë kemi kryetarin e Bashkisë së Tiranës zotëri me firmën e vet që sot e kësaj dite inceneratori i Tiranës merr 80.000 euro në ditë. Në Këshillin Bashkiak vetëm para pak muajsh kaloi dhe 6 milionë euro dhe 12 të tjera. Më fal, dhe i kam bërë një pyetje. I kemi bërë si grup këshilltarës. Më fal, këto para kujt ja jep? Sepse SPAK-u është se ku. Dhe SPAK-u nuk e jeton. SPAK-u nuk e merr të pandehur. Po SPAK-u çfarë bën? SPAK-u nuk areston pagesa ato. Areston drejtor për të shpëtuar Erion Veli. Vazhdojmë pra me 80.000 euro ditë. Areston disa ministra për të shpëtuar Edi Ramën dhe heton një gjë që s'ka dorë, vepër penale. SPAK-u. Po çka ka firmosur Ilir Meta këtë çështje? Ma thuaj ti dhe unë do të them. Po asë nuk e di. Po s'ka firmosur gjë pra, po ky është problemi. Entor po. Publiku duhet të dishit se nuk ka asnjë firmë. Tani të merra, mbaro asnjë firmë. Të lutem. Tash u sport të marr një problemi. Ai çka bër Kazus, ju ka rau ju dhe ju duhet ta jeni mirë. Ka qenë ish bodyguard i Sali Berishës. Nuk më intereson. Do të thënë bodyguard. Ky më Romeo si e ka këtu një intereson. Po kush më ka thënë? Romeo Garaj. Ka gazetar pra. Ka qenë debat. Ka thënë kolegu juaj. Haj. Tani. Doli nga grupi se u arrestua së fundi me një aferë atje në Shqipëri. Është informacion i ri, ai ka më sakt. Tash, shumë ka shumë rëndësi. Po ka shumë rëndësi. Doli dhe tha dhe Nureddin Dumani e ka kushëri. Nuk janë sakta këto gjëra tash. Jo, ose janë sakta këto gjëra. Ishte një krahasim, sepse Duman për Duman nuk është Dum Duman dhe nëse ne diskutonim sot, as SPAK-u po themi në shërbim të Edi Ramës ose i trëmur në Edi Ramës. A ka sondazhe? Më thuaj ti, sondazhi është i besueshëm. Ky do ishte një debat. Sa është besueshmëria e shqiptarëve të SPAK-ut? 5 sekond. Në nivelet më dramatike. A bile ka? Mbaroj. Ke sondazhe me ke online gjithë. Sondazhet janë ndryshme. Po keni bërë sondazhe ka shumë tani më nderuar pak. Po ne do sa pikale kanë rezultuar. Ne po diskutojmë këtë gjë që njerëzit na shohin dhe pastaj themi që për fat të keq një strukturë e cila u ngrit se po ta mbaroj tani u teti, po ta mbaroj se po lë plas. Një strukturë e cila u ngrit për t'i dhënë fund pa ndëshkuesmërisë, për fat të keq, është bërë një pistolet në duart e Edi Ramës për të vrarë pluralizmin politik në vend. Kjo është fatkeqësi dhe ai zotëri që pranon të bëhet vegël, jo legend, po nuk ma lejon etika, meriton... Po pse s'ta lejon etika, u ka thot kërëtarë? S'ta lejon etika, jo, të them... Ne dhe se lejon. Enton, ta kaloj... Së është që etike kjo. Enton, po, lërë për dhe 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 po, jepi. Ideja është kjo, nuk është puna të etika, fare.
Ku është puna te linçimi personal që i bëhet prokurori? Po mirë, ju ju shqetëson linçimi dhe nuk ju shqetëson SPAKU, që reformën dy standarde që nuk lejohet. Po ju e dini që një kolega juaj, po ja u them, po ta mbaroj. Një kolega juaj, një kolega juaj. Po lego lego. Po llogari të erion Velis tar në një metamorfozë që ka thënë ai. Po atë flas. Jo, do flisë unë, do flas. Po mirë, ju kërkoj ndjes. Po. Se ju flisni gjithmonë dhe unë. Po Anton, vi pa. Po ne dëgjova atë tani. Po le të mbaroj. Anton, mbaroj. Një kolega juaj. Unë mund të dëgjoj kolega juaj. Po kam problem. Çfarë ka bërë kolega Antonit? Ju dëgjova sot kolega ju. Po them e gazetare ose ish kolega ime. Apo jo? E cila ka fituar një projekt nga Rion Veliaj. Përdoret si zëdhënëse për të krijuar të insinuatat nga Dumani. Dhe ky është fakt. A ty tregoj mesazhet që ka çu gazetarëve? Ka emër, po nuk ka rëndësi. Pa diskutim. Tani tani kshu me po ka emër, po ju e njihni. Se ka dhe numër telefoni Dumani, se unë e di. Po i njihni gjithë tani, ta them emrin. Po le të flasim më burrë se se marrin shaj. Ta them emrin. Po normalisht mos zotëri. Po ç'të bën se se njihni ju? Tani shikoni kush është gazetarja që sulmon të gjithë gazetarët që denoncojnë aferën e inceneratorëve. Nga kush është? Kush është gazetar? Dakor. Tani do të merrem gazetar, apo do merrem me. Jo, pra sepse kemi të bëjmë me strukturë. O zotëri, unë po i pyet do kalon nga ne kam tek kush? Do lutem. Kush ka ndonjë muaj të sulmon? O Tezani, Tedi, do bën serioz. Kush kolege juaj? Ajo me telefon. Enton. Po na lut bëjmë çfarë do të bëni ora reklam. Do marrim gjithë gazetarët dhe njerëzit që njohin përkohë. Nuk janë gazetarë. Na lut flasim do të them që kemi të bëjmë me strukturë. Do flasim për një çfarë problemi këtu është ky. Që det dhe linçon dhe i poskan si problem ai. E intimidon. Atë ka ky problem i SPAKU. Dhe kjo është skeli e ligjit. Po SPAKU që veprohet me dy standarde konstitutuese dhe ligjore. SPAKU që sjell pranë atë rovelisë. Po përfitoj kjo që nuk lejohet. Është dënueshme. O zotëri më fal. Ju më fal. Presionin që i bën prokurori direkt. Kush? Cili presion? Po çfarë presioni bëri Elton Qyro? Dëgjoj mua, do ta bësh kolegu tuaj. Elton Qyro. Mos e merr si kërcënim, ignorant. Zotrim Palaço, zotrim më fal. To janë të gjitha meriton dhe më keq. Kërcënim meriton, meriton edhe më keq. Gjëra që nuk lejo. Çfarë i bëri kolegut tuaj? Janë ligjërisht. A u mor pengë Elton Qyro nga SPAKU? A u mor apo jo pengë Elton Qyro? Kjo është zyrat e lapsit. O zotëri, kolegu juaj Andi Bushati, a u vu? Zoti më tha. U hetua Andi Bushati dhe Armand Shkullaku për patronazhistët, e kupton? Ishte faji tyre. Si ka thënë Rimeta? Që e si si ka thënë? Si ka thënë? Ka thënë më për ne dëgjuam kemi 5 ditë dëgjojmë të vetën për vete. Kush e mori Penkën ton qyrë? Ai që do fuz mua. Kush e mori do fuz mua burg? Unë kam katër nga burg. Mori Penk kolegun tuaj ton. Pritajojmë ja do fuz burg. Kush e mori? Zotëri, kush e mori Penkën ton qyrën? Po tani bëhet dhe keq. Si ka marr Penkën ton qyrën? Për fatë keq, sepse ju nuk e marr Penkën të diskutojmë këto gjëra. Tani që kemi diskutuar ne dhe kemi thënë që SPAKU po. Është e vërtetë. Po Elton Qynon kush e mori peng pra? Po pra këto. Dhe për fat të keq si Elton Qynon uroj të mos ketë marrë ndonjë ish kolegun tim me shoqata tona. Siç ka marrë peng Elton Qynon, i cili pati bururinë dhe përgëzoi për bururinë që tregoi që tha më morën peng. Tani edhe momenti Elton Qynon tani për dalë nga situata e Metës. Jo, po them çfarë të flasim ku kemi se problemi me situatën e Metës në SPAKU. Tani ju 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 shqetëson retorika e Metës, nuk ju shqetëson veprimtaria e SPAKU. Jo, retorika e Metës. Po pra, po më kujtuar rastin e Ton Qynos, është retorika. Më kujtuar rastin e Ton Qynos kur të thon që SPAKU sot merr peng dhe keni kolegën tuaj dhe duhet ta mbroni kolegun tuaj që u mor peng 8 tonë SPAKU. Ne ta mbronim. Ju bë kontroll banese. Ku mbrojt ose ka ndodhur për atë kohë, kjo s'ka ndodhur sot. Kjo e po ta mbronim. Po tani, po furdot kjo me kolegun tuaj. Kur ti çfarë ndodh me kolegun tuaj? Se kemi mbrojtur ne. Si dëm, po flasim për kryetar pak. Po sigurisht se kemi mbrojtur. Po kush a dha të drejtën e Ton Qynos të Ilir Meta ka këtë, domethën të drejtë që si edhe si ish president dhe si kryetar partie të flasë në media për ditë. Po ndodh dhe brenda partisë. Elton Qyro nuk e ka këtë mundësi. Së Liris, me herë mas podhe publicitare. I më rikëtyrë së ishtë transmitim të drejtë për drejtë në emision të fokusuar tek reagimet e sotme dhe në djeshme në fakt. Pres të ishtë president dhe Republikës Ilir Meta, ishtë kryeministri Shqipërisë, kryetari partisë Liris ka qenë mjaft i ashpër Meta me kryetarin e SPAKU-t, por njëkohësisht ai ka folur edhe për probleme brenda partisë së tij. Është mjaft interesante se Meta ka pasur një periudhë shkëputje, pra nuk ishte aktiv, është rikthyer në rrjetet sociale me një lloj shpërtimi që ishte jo i zakonshëm për politikanët, ka arritur një ndjekje shumë të madhe në fakt dhe një vëmendje ndaj tij personalisht, por nga ky trend që ishte kryesisht përmes prezantimit personazheve të zakonshëm apo jetës së tij sportive, ka kaluar menjëherë tek një përballje me SPAKU, por njëkohësisht dhe a hedhur disa teza për problematik brenda partisë. Ne do të flasim edhe këtë pjesë dytë të emisionit rreth 20 minuta, ndërkohë në pjesën e tretë do jetë Jorida Tabaku, kryetare e Komisionit Çështjeve Europiane të Parlamentit të Shqipërisë, deputete, e cila flet për problematikën e integrimit të Shqipërisë, një ëndër 33 vjeçare shqiptarëve, një ëndër që tani ka mbetur realisht ëndër dhe vështirë se mund thuhet një gjë e saktë se çfarë po thotë. Ajo ka bërë një analizë plotë të gjithë rrugës tonë problematikës që kemi pasur dhe të asaj se sa kohë ende do t'i duhet Shqipërisë për të pasur
një integrim real, është një gazetare, është në një intervistë me gazetaren Dirata Kola. Rikthehem edhe një herë te disa nga deklaratat e Metës janë interesante në fakt, kur ai fillon dhe flet në këtë rast për probleme brenda partisë tij. Më jep pak material numër 1, lutem Njishi. Ilir Meta ka nevojë për patriot, jo për çimkaxhinj dhe çimkaxhesha. Për njerëz me karakter, për njerëz me dinjitet. Edhe dyshin të lutem. Zonja Kryemadhi, dhe vetëm ajo, po për gjitha rastet që bëhet fjalë, në rast se dëshiron të kandidoj për presidente, është e mirëpritur. Në rast se dëshiron të kandidoj për pozicione të tjera, është e mirëpritur, por pasi konventa të zgjidhë problemin se kush do të jetë antar i komitetit drejtues. Caga çimkaxhinj, çimkaxhesha, tha. Një gjë e çuditshme. Këtu në studio tha, në nivellet e larta nuk ka më gabime në politikë, po ka tradhti. Do më dhe po të flasim për nivellet e larta. E ka për zonjën Kryemadhi? Jo. Jo, po ajo, duhet parë, në fakt, edhe që unë personalisht edhe e kam sugjeruar në strukturat e partisë, është pa tjetër që votbesimi ekziston si një mekanizëm shumë i mirë për treguar edhe demokracinë e brëndshme në një parti, por ajo që personalisht mendoj është që ne kemi një ndryshim të emërtimit të strukturave dhe që nuk ka të bëj me votbesimin. Nesa, ai e tha vetu që unë jam zhgënjur thellë me zonjën Kryemadhi, jemi ndarë politikisht gati. Tha që prej vitit 2019, kur do gjenë mandatet e deputetet. Pa tjetër, një ndarje e Ilir Metës nga gjithë ish deputetet e LSI-s në atë kohë, ekziston dhe kuptohet që, do më thënë, ai ishte një gabim i jashtëzakonshëm i gjithëve ne, përfshirë edhe mua, që sigurisht solli pasojat e që sigurisht solli pasojat e veta si për partinë, por më të vështira akoma ishin për qytetarët shqiptar. Dhe sigurisht një veprim i tillë nuk ka arsye pse të ndodhi më dhe nuk ka për të ndodhur më. Që të ikni nga parlamenti. Po që të braktisen institucionet, që të sabotohen zgjedhjet e kështu me radhë. Ulbasha, morim qafë gjithë politikën shqiptare. Po edhe ai një çimkaxhi ishte se nuk ishte në një mënyrë. Metën e dogji me zgjedhjet lokale, do të thonë bashkë ka bërë lëmsh gjithë. Edhe ai një çimkaxhi ishte, nuk ishte më pak. As më shumë. Çimkaxhi. Po çimkaxhi ishte edhe ai, edhe Lulzim. Kush tjetër veç atij? Sigurisht që ka fenomene të tilla nga pak a shumë nga gjitha partitë. Ajo që unë do doja që të mos i jepnim një vëmendje të jashtëzakonshme, është se në çdo të lutem, është se në çdo parti politike ka ristrukturime, ka ka pastrim në vetvete, ka zëvendësime të kryetarëve, të nënkryetarëve, të sekretarëve. Pra, domethënë është një proces vetëpërmirësimi, kështu që detyrimisht një parti e cila sigurisht që pas vitit 2021 pati ato tkurrje që ne gjithë kemi diskutuar edhe në studio, edhe brenda strukturave tona, edhe zgjedhjet e 14 majit të 2023 sigurisht ishin një tjetër, sepse ishin një sfidë madhe, jo vetëm për faktin që ne kishim braktisur institucionet vendore për 4 vite. Ishim mbi të gjitha për të rikthyer besimin tek qytetarët që këshilltarët vendor, sepse është parlamenti i vogël, një sekondë ta përfundoj, të lutem. Të lutem. Po më pyet shumë konkrete, po më përgjigjet përgjithshme. Jo, jo, jam duke thënë se çfarë është duke ndodhur realisht. Cili është roli i zonjës Kryemadhi? Pyetje drejt për drejt. Shiko, ka një rol i zonjës Kryemadhi është shumë i qartë, ajo është deputete e Partisë Lirisë. Është antare kryesie e Partisë Lirisë, është një nga dy kontributorët më të mëdhenj të Partisë Lirisë. Po. Edhe të LSI-s, kuptohet se dikur ishte LSI, sot është Partia e Lirisë. Po sot e tutje. Por kemi një ndarje shumë të thjeshtë në emër. Deri në një moment caktuar ishte Lëvizje Socialiste për Integrim për një fakt që sigurisht ne edhe sot e kësaj dite nuk jemi integruar në Bashkimin Evropian. Sot është Partia e Lirisë për një arsye shumë të thjeshtë. Vendi ka rëshitur drejt narkoshtetit. Pra zonja Kryemadhi takon të asaj, nuk ka vend te kjo ere. Jo. Kishte, po aty është zonja Kryemadhi. Nuk ka lidhje fare, të mos merrni fare as me emra. Kush e kishte marr peng partin? Do sigurisht që më besoni që Ilir Meta do të jetë shumë transparent për t'ua bërë të ditur të gjithë personazhet. Siç u ka bërë të ditur edhe për Ulzim Bashën shumë përpara të tjerëve. Ju po përpiqeni të vetëm sekond, skuqja që ka thënë Kadaj, Kryemadhi e cila ka zgjedhur edhe një foto me dosjet e denoncimit, bëhet fjalë me sa duket për denoncimin e inceneratorëve, pasi ajo ka bërë një betejë për këtë çështje, është fokusimi nga inceneratorët që un kam kallëzuar me përgjegjësinë e firmës time dhe protagonizmi Bosch
bosh me të madhënda, janë sot shërbimi më i mirë që mund t'i bësh Edi Ramës, Erion Veliaj dhe bandës tyre. Dërëndësimi me fakte, prova dhe firmë konkrete kundër bandës në qeveri dhe bashki. Këto janë tema kryesore që mendoj se duhet u dheqin aksionin opozitar. Gjithashtu, unë besoj se shqiptarët presin nga opozita ide, vizion dhe propozime konkrete që ngjallin shpresë dhe besim për popullin shqiptar, se si do të rrisim mirëqenien dhe sigurinë e tyre. Filmat e vjetër me të njëjtin përfundim janë pa interes për shumicën e shqiptarëve. Tani në cilën pjesë aty ju shihni që ka ndonjë devijim nga gjithë linja e Partisë Lirisë? Flasim për propozime konkrete, të lutem Blendi. A ka një, a flasim për vizion, ide, propozime konkrete që ngjallin shpresë dhe besim për popullin? A kemi pesë prioritete ne si Parti e Lirisë për të cilat punojmë çdo ditë? Dhe që sigurisht na bashkohen çdo ditë njerëz të rinj për të shpërndarë ato rrugë. Edhe një njeriu me intelekt të vogël. Ka vetëm një shfokusim nga kjo gjë. Blendi, ka vetëm një shfokusim. Shfokusimi i SPAK-ut janë më të drejtë për drejtë dhe ju po të bëni tani. Ka vetëm një shfokusim në këtë gjë. Shfokusimi i SPAK-ut për të shmangur nga ndëshkueshmëria Erion Veliajn, Edi Ramën dhe gjithë të tjerë. Po kjo ska lidhje me shfokusimin e SPAK-ut vetëm ky. Tani ka një gjë. Ja vetëm sekond. Po ata bëj Antoni pyetje se ç'bëhet pyetje po. Të mbaroj Silva. E mbaroj Silva, bëj pyetjen. Çfarë mbledhi e bëhet sot ju? Urdhra? Çfarë mbledhi? Mbledhje kryesisë, mbledhje kryesia. Ku ishte Monika? Është njoftuar si gjithë është njoftuar në si të 39 anëtarët e tjerë të kryesisë. Më pyetni mua pse s'ka ardhur Monika? Dhe di unë pëse s'ka ardhë Monika, më pyet mua. A shi se si unë të tëftoj ty, ti nuk vjen, dhe... Me që shika në një linjë, dhe... Me që shika në një linjë, me ta, jo më falë. Me linjë e partijës. Në mbledhjen e kryesisë. A shi sot... Mos ka njoftu, a shi ka pas në i punë, për kjo. A shi sot, si Blendi të tëftoj, më falë në emision, dhe unë të tëftoj më kari Blendit, pëse se rritë të Blendi. Nësa Monika shantare kryesisë, nësa ajo aty është antare kryesie, ka edhe të të rrimë... Se zirë Monika në mbledhjë, ka unë do të në mbledhjë. Ju në pysti në të zirë... Ajo zirë mbledhjë, ju fjesi për njërës të shantazhushëm. Do në që ka Monika kryesie madhe njërë ju shantazhushëm. Ju fjesi për njërës të që nga gjithë, që nga gjithë. Këtë po e thoni ju, këtë po e thoni ju, mos i nga të rëgjë. Për i bje tjetë Monika dhe e mbledhjë ju nga katoni me Diramën. Ju nga katoni me Diramën. Ju nga katoni me partinë e Diramës. Ose me partinë e Lullit. Gazi për dy figura kërësorë. Partinë e Lullit. Brajë në partinë e Lullit. Përjashtojshin njerëzit. Oblendi. Lullit, ju la litarin jashtë. A mund të bëmë një pytje pa shumë. Sa të donin? Tani, Ilir Meta është shumë i drejt për drejt kur fletë për komplote politike brenda partisë. Ju përpiqeni ta zbeni këtë histori. Po, ju po thoni për proces zgjedhor, po, normal, rotacion, po, rifreskim. Ju a jeni qartë? Meta, ju a jeni qartë? Ju a jeni qartë? Ne jemi të qartë. Por nuk kemi semin e diçart. Jo, ju lutem. Kur jeni ju të qartë imagjinoni ti. Mos u përpiq të përbësh polemik sepse tu jemi për sqaruar sa gjëra. Po dakor. Për llogaritë publike. Tani ju thoni ne jemi të qartë, po se ne ju të qartë. Jo, jemi të qartë për atë që thot Meta. Por ka nevojë sepse historia e partisë nuk është e shkputur nga historia e SPAK-ut. Pra nuk janë dy çështje krejtësisht të ndara. Janë dy çështje të bashkëlidhura. Marrjen peng partisë do tentativë me sigurisht Meta akuzon ka një tentativë për ta marrë peng partiruar brenda Partisë Lirisë. Ka një tentativë për ta marrë peng partin për lobim. Për lobim për të përmbushur ka bërë skandal Metën nga drejtimi i Partisë Lirisë. Tani mos më ka marr peng. Tani s'ka ku të më marr. Kë ka marr peng më? Kush janë njerëzit brenda Partisë Lirisë që kanë punuar kundër partisë, që kanë punuar kundër Metës, që janë të infiltruar nga SPAK-u, që janë të infiltruar nga Rama. Ju bëni sikur ne jetojmë në Kijev. Sepse Monika Kryemadhi ka një fjalë aty. Protagonizmi bosh. Tani kjo nuk e adresohet kur. Si e përktheu? Kjo si e adresohet SPAK-u? Si e përktheu? Kjo e adresohet Ilir Metës. Po e ke gabim shumë. Atëherë si kupton ti? Si e adresohet? Si kupton me që ka një partie që thot protagonizmi bosh. Ja ta shpjegoj unë. Ku ti adresohet? Unë kam një partie shumë modeste. Vetëm pak vjet. Si e kuptojnë këtë deklaratë? E ka për të gjithë ata këshilltarë në Bashkinë e Tiranës që nuk dalin në protestë. Pa i shquhet protagonizëm bashkë. Ai është heshtje. Po, ata mbarojnë tani si e përkthejnë? Është me fshtësi.
Ata për këtë, jo, nuk është vetëm ditë ka vetëm se ka për të gjithë ata këshilltar në bashkinë e Tiranës i këtyre ditëve është i lënë një fjalë kundër Erion Velis, që nuk dalin në një protest, që nuk firmosin shkresat e grupit të këshilltarëve. Ju do thoni kush janë këta? E ka për Ilir Metën apo e ka për opozitën në total në përgjithësi? Tani si e përkthej unë tani? Tedi ka një film të realizmit socialist. A mund ta them që ai protagonisti thotë? Un këtë deklarat e lexoj. Monika e ka, për ata ish deputet ose edhe ish deputete. Që prej muajsh nuk dalin në një konferencë shtypi nga Selia. Kjo quhet protagonizëm pra, ky është problemi. Nga Selia, po protagonizëm boshesh pra se dalin në Facebook. Jo, protagonizëm boshesh është ai që bërtet në tym për të larguar vëmendjen nga inceneratori. Nëse ju e kuptoni pse më kërkoni më shpjegim. Zonja Kryemadhi. A më kërkuat shpjegimin tim? Pyesim vetë zonjën Kryemadhi. A më kërkuat shpjegimin tim? Un besoj, ja më fal Silva. Un besoj që zonja Kryemadhi këtë deklaratë ka për të gjithë ata ish deputet apo këshilltar aktual, apo ish ministra, apo ish bashkëpunëtor, apo bashkëpunëtor, që nuk dalin një konferencë shtypi prej muajsh kundër Edi Ramës, nga Selia e Partisë së Lirisë, e cila është hapur për të gjithë. Për të gjithë ata këshilltar bashkie sot që prej 4-5 muajsh nuk kanë dalë në konferencë shtypi. Ta perifrazojnë këtë që ka shkruar. Po bëjnë foto në Facebook. Ta në datë Monikës thotë. Nuk gjen përgjigje. Po nuk po them për gjëna ata, unë s'po përmend. Unë besoj. Tani ju jeni gazetar, po pse zgjua ti këtu? Unë nuk dëgjoj këtu, po pse ka përshtatje sot? Unë kam përshtatje që nuk firmosni në tani ju më kërkoni para një muaji. Vetëm ju nuk e kuptoni. Çdo kush që e lexon këtë deklaratë zonjës Kryemadhi vetëm kështu nuk e kupton. Unë jam i bindur, unë jam i bindur. Po e përsëris që mos themi ti ndat gjëra që zonja Kryemadhi ka për gjithë ata ish deputet apo drejtues partie sot po tedi. Po më lini ta shpjegoj pra, nëse e dini mos më pyesni atëherë dhe më fal vazhdoni ju analizën. Po jeni ata janë përgjigje. Po se di. Po unë po thua se jemi mendon vet. Mund ta provoja edhe modeste. Po pra nga përvoja ime unë besoj. Nëse s'di gjë. Unë besoj. Unë besoj. E themi vetëm. Po tani jam pyetur atë apo unë. Ose nëse ti që të përgjigjem. Ose me ato që sugjeron, supozon. Po me aq sa njoh zonjën Kryemadhi besoj ka tani ata mbaroi përgjigjen. Unë mendoj që njoh më mirë. Ata mbaroi se kanë ata, e kanë Juve. Më thoni me mua. Me mua? Po, të gjithë ne mund të pretendojmë që njohim më mirë se ti zonjën Kryemadhi dhe ka me ju, nuk e ka me ata. Më fal, unë nuk kam, më fal, çfarë supozim, më fal, çfarë dijenish. Më thoni një nisëm të Partisë së Lirisë për inceneratorët që nuk e ka firmosur Teddy Blushi. Si, më thoni spektaklin e Ilir Metës. Jemi duke folur protagonizmi Bosh, protagonizmi Bosh dhe spektaklin. Po dhe spektaklin apo filmin e vjetër. Tani më fal, ju quani spektakl aksionin opozitar. Jo, atë që bëri Ilir Meta sot në Selia. Këtë quajmë. Nuk e besoj që ka nuk e besoj që ka për Zotin Meta. Un besoj që kjo deklaratë që un tani e lexova me thënë. Tani pyetje drejt për drejt. Ju keni një ide se kur Zoti Meta flet për tradhtar brenda partisë. A do më lesh të mbaroj? A ju keni ide ka emra aty? A ka emra pavarësisht se i dajthoni apo jo? Un tani që po lexoj këtë deklaratë, se nuk e kisha lexuar se kemi pas shumë aktivitete sot, takime me se po zgjerohet partia. Un këtë deklaratë po lexoj tani. Të thash e përkthej në këtë formë. Pra është një shuplak e fortë, dhe shumë mirë u bë. Dakor, ky është gjithë atyre ish deputetëve që nuk firmosin shkresat ju keni parë, keni parë sa bota Monika mund të shajë dakord këtu me përshtimin tuaj. Mund të shajë Monika në vendin e të njëjtin në Partinë e Lirisë. Ju keni parë sa votator. Kush shkoi ti? Apo me Okara deri tani? Ne nuk kam qenë as të dënuar as madje gati Berishës. Ka qenë as të dënuar as madje gati Berishës. Para pak ditësh, ka qenë para pak ditësh me një kolegu juaj më tha atë, se ka qenë as të dënuar. Një kolegu juaj më tha në te baruesi në 96-ën më ka rënë më shkoj, më tha i shkoj la Fevziut po se ka lexuar, më shkoj ti mua. Po dakor, ka arrestuar para pak ditësh për aferën e OSHE-s. A shitu mase mashtruesës tani? Arrestuar, nuk është dënuar. Ka qenë bodyguard. Tani në partinë e Lirisë. Ju si? Ju keni konstatuar njerëz që kanë dështuar në shërbim. Do shpëtoi dhaj se ka bërë shërbim. Ka konstatuar dhe zonja Kryemadhi kemi sakt. Ka bërë shërbim. Ka konstatuar dhe zonja Kryemadhi. A ka pasur një përplasje mes Metës dhe Kryemadhit në drejtësi për disa ditëve? Po për çfarë? Se tani po çfarë politike se për çfarë do zihesh? Po merremi më fal, merremi na erdhin në mbledhje as erdhin në mbledhje. Jo, jo. Sot në mbledhjen e kryesisë kanë munguar shumë njerëz se është njoftuar një orë për para. Në fundit kryesisë ka qenë mbyllur. Po të lutem, Si? Në mbledhjen e kryesisë ka qenë mbyllur. Ka pas debat mes Monikës dhe Metës.
Edhe një herë, në mbledhjen e kryesisë së ditës së sotme, debat me zotin Meta, më fal, debat me zotin Meta kam unë për ditë, po për ditë. Monika po themin, ne po organizojmë kryemarrje. Po pse për bën lajm kur ka Monika me Metën dhe kur ka Silva dhe Tedi nuk çka lajm. Unë kam për ditë debat. Po për ditë po mund ta bëj pyetje ndryshe. Tani kush po ka lajm? Mund ta bëj pyetje ndryshe. Kur bën debat me Petit Vasili nuk është lajm. Nëse Monika, pyetje mund ta bëj ndryshe. Mirë se nëse Monika mungon sot, po bën ta linjës politike ku debati shkaku. Po kjo, se ti aty ishe prap, unë për debat unë tani që lexoj, unë tani që lexoj këtë deklarat, është në të njëjtën linjë me qendrimin. E morën vesh. Nëse zonja kryemadhe që bën sikur bën opozitë, po që mund të marr peng për fatë keq, të lutem. Dhe sa për një konferencë shtypi prej 4-5 muaj, 6 muaj sikur ja marr peng, nuk e di unë, që nuk japin një status në Facebook. Që edhe pse mund të jenë ata kryesia. E kuptuam, apo ku e diun se çfarë? Po vetë jemi. Dajte një ditë që dinë. Nëse ju pas kanë marr peng partinë pas ka një vit. Po nuk e marrin dot peng ata pas kanë marr pas një vit. Ta kanë bërë një tentativë, unë nuk ka shansë të marr peshë shtetit të Erdoganit. Zonja kryemadhi. Po nuk ka shansë. Zonja kryemadhi e ka fjalën këtu marr këshilltar, deputet, partinë e tjerë e tjerë që nuk kanë reaguar. Zoti Meta kur flet për Çim Kaxhi, për tradhtar, për nepotik, për kë e ka fjalën? Për të njëjtët që flet dhe zonja kryemadhi. Ja u përmenda. Për ata që nuk flasin, apo jo. Për ata që mund të kenë qenë ish drejtor, e që kanë përfituar dhe që ato lek duhet i kthejnë. Po mund ta bëjnë edhe para një jave këtë status, mos e bënte mbas konferencës shtypit. Duhet i kthejnë për atë nënën, nën Selvin që shkoi kryetari e vizitoi 95 vjeç, tha, po shkonte 100 vjeç. Po dhe zua të vdesa pa ta kujt lir metën. Ne po të çajmë rela ajo me fukun. Atë të lutem. Ne pra do të ikte rela. Tani. Kush ka shkë ligjin do të ikte. Nuk e marrim vesh të punës. Gjithë lekët që ka marrë. Ne më na sqaroi vetë zonja kryemadhe. LSI-a e themeluar në 2004 dhe do ta nis. Të lutem. LSI-a është partia e themeluar në 2024, në 2004 dhe ka ndryshuar dhe emrin para 2 vitesh. Tani kjo parti është krijuar nga Ilir Meta dhe Monika Kryemadhi. Dhe në 20 vjeçarin e saj, në gjithë historinë e saj 20 vjeçare, ne kemi vërejtur me burimet që kemi pasur brënda partis, që historikisht aty ka pasur dy klane. Kanë qenë njerëzit që rinin mbrapa Ilir Metës dhe njerëzit që rinin mbrapa Monika Kryemadhi. Dhe gjithmonë ka pas luft ftot mes dy palve, mes mbështetësve të tyre. Dhe kush fiton dhe më dhe për pushtet, kush ishte më mbrapa, kush përjashtohesht për deputet, kush përjashtohesht nga kryesia. Partia ka pasi ka një kryetar tani. Kjo parti është pasuri e Ilir Metës dhe Monika Kryemadhi e vendosur pas martese. Dakor? Dhe i nështrohet regjimit pasuror martesor. Kështu që edhe nëse ne do flasim që këta po divorcohen politikisht, mund divorcohen edhe si çift, por secili do ketë pjesën e vet partisë. Kjo parti pa Metën dhe pa Kryemadhin nuk ekziston. Këto janë skenar për filma, kështu që kjo pjesa Bollywood, ja Hollywood. A Bollywood se janë më kështu po. Është kjo është parti tipike familjare, parti nuk është parti as ideologjike, as parti elektorati, ne është parti e cila nga e cila nisin ndryshe kur u largua nga PS-ja. Tani për ju nepotizmi është problema apo është dhe është partia dhe është partia e cila ka qenë modeli i ngritjes patronazhizmit në elektoratin shqiptar, që ja vodhi PS-ja dhe përforcoi. Është parti interesi partitaravesh e cila i humbi njerëzit e saj kur humbi pushtetin, kur njerëzit nuk kishin interesa. Tani në atë parti, në atë parti, do bëni retorik, po si vërtet do ju që parti numëron njerëzit me integritet. Po fal, po e marr veten time. Kështu që është parti e cila për momentin, në çdo sondazh është parti, çka interesi ka për pushtetje në me një shifror. Dakor? Silva çfarë? Kështu që tentativat për të rifinancuar partinë, për të rilindur 27 prill, a ka vendosur me akuzat e SPAK-ut? Nuk çonuj askush. Te di, të lutem, kjo fjala kam firmosur për në politikën për të firmosur. Po, a kam shkel ligjin unë? Po jo mos e. Po se ka parti interesi në tarat, automatikisht nuk është politikë. Silva, a ka shkel ligjin? Ti 2 vjet ke parti, më 2 vjet ke parti. Dhe parti në opozitë. Silva, kush e ka shkel ligjin? Po kush e ka shkel ligjin? Ka shkuar me Tiranën. Enton. Ta bëjmë pak të pak më tash s'mund të përgjithësohet parti interese tek këtë s'mund ta pranojmë se 2021-shi ti po fyen 200.000 antarë e Partisë Lirisë dhe 100.000 emigracion solli një atë që sollin Partinë Demokratike. Po. Në tek LSI-a nuk solli asgjë praktikisht. Po. Te asaj kohë dhe pastaj u bë PL-ja kur u kthye Meta i natosur për atë që kishte ndodhur dhe për rezultatin. Me shumë të drejtë apo? Dhe për shkak të zgjedhjeve nuk u bë ai proces që duhej bër.
Pra, sepse nuk njëhet dorëheqja nga kryetarët e Shqipërisë, po, gjithonë në votën zgjedhjes se bëhet dorëheqja. Dhe nuk bëhet procesi për ta analizuar veprimin. Shqipëria do të kishte pasur proces politik dhe sot, ndryshe. Pasi nuk bëhet procesi, ajo plag agravohet dhe bëhet një gangren, e cila kalon pasaj në paranoja si këto të sotme që Monika Ibrahim Llari edhe Elona Guri që kanë thaktë? Spakut, po kush e tha? Ose armiqtë e partisë së tatikit? Po kush e tha këtë? Po kush e tha? Nuk kuptohet kjo. Pse, kjo është nuk kuptueshme. Po pse? Për çdo mendje normale. Po pse këta emra dhe po nuk janë këta? Këta ishin nga partia. Po ti ku e di që sa më besniku i Monikës? Tani janë vajtor. Po fal, më fal. Janë vajtor, nuk thash janë spaku. Po ti ku e di që sa më janë vajtorët? Apo jo. Emton. Tërbi. Pra ju ta u larguan pra, pranuan që janë vajtor. Po kush e? Kush e? Sa në parti më? Po ku e di ti? Kush tha që sa? Po tha Ibrahim Llari ndaj ndërisnjë. Që unë bërlargohet, se më brajmlari është partia. Jo, jo, bërargohet nga posti në kryetari, mos nga tronë i gjërë. Partia është brajmlari, partia është tedi. Mos nga tronë i gjërë. Unë bërgohet tre emra të larguar që janë kërësot. Po nuk janë të larguar. Janë 300.000 votusit, mos në të ftasë. Së partia, as tedi, as e ndriti, as silva, as kusht tjetër. Po pra, del që kush partia që do të marë, votusit që kush të rëmbej nga rëmbej. Bashë të vjetë dhe për të larguar këta njerëzit që do rëmbej, që janë pengi spakut, nuk përdoret motivacioni që janë pengë spaku. Po, unë përdoret nepotizmi. Nuk lejoj të etiketoni bashkëpunëtorët e mi. Një sekond. Si e kupton se mirë, na fal, yes, yes. Po tani s'mund të s'mund ta më lutem mbaroj. Tani ju flisni për Endritin, ju flisni për Elonën. Kot. O deti, po më lutem tani mos bëni mbaroje, mbaroje. Fjalimo, nuk mund t'ju lejoj. Nuk dëgjohet më shkon ta flasim. Nuk mund t'ju lejoj të flisni as për Elonën as për Endritin, të lutem. Po trojsha. Po s'mund të bësh trojsha. I trojsha. Po tani pra, a si të shauni kolegën tuaj tani të ndodhi në Andje Shikapur, apo ta mbarojmë tani? Ju do mbidheni në fytyrë. Po, ja për gjigje vet. Po. Në 2019 ndodhi që dorëzuan mandatet. Në shkurt, në qeshor ndodhi që nuk u futën zgjedhjet lokale. Pse nuk u fut LSI-ja në zgjedhjet lokale? Është faji Monikës apo Ilir Metës? Ilir Meta ishte president, se kam qenë president. Ilir Meta ndodhi zgjedhje, prandaj nuk u fut LSI-ja në zgjedhjet lokale. Po, këtu më dhe keni gabim se kërkoi Luzi Basha, jo se kërkoi Monika. Keni pasaktësi. Pra, LSI-ja u regjistrua e ngatron me partinë e Lulit. Për opozitën. E ngatron me partinë e Lulit. Po, mor zotrisë. Po LSI-ja u regjistrua në zgjedhje, pra. Po, në sekond më u regjistruan zgjedhjet e tetorit. Po flasim. Po, pra në tetorit. Po, pra po. Po jo, jo të qeshoj, do bën qeshoj zgjedhje. Pra, po të anulloi presidenti me dekretin ton. Ore. Po. Tani. Po na rion. Ne po të ndihmojmë. Ne po të ndihmojmë Shqipëri, u thoni çfarë duhet ndodhte. Ne po të ndihmojmë. Duke zgjatur lucinacionin ato i thon mëdhe, ka drejtë. Tani, kush? Dumani. Ideja është që këto janë gabime që duheshin analizuar kush i ka bërë dhe pse i ka bërë të banë brisit në kohën e duhur. Do i analizoj konventa. Dhe tani dalin 800 delegatë dhe 12 të ftuar, nisë ashtu. Po pra, u bë. Do i analizoj konventa. Bën një kuvëm tjetër. Po ne prandaj po themi. Bën kurzion me vetëm kryetar. Në këtë kohë tani këto janë shndruar në gangren dhe në terminologji dhe mendim i cili nuk ekziston, i cili duket si fantashencë. Në komplote gigande që do i marr spaku partinë, do i marr. Këto gjëra nuk i beson njerëz sigurisht. Po si besoni ju? Po si besoni motivacionet se ju besoni te spaku për fakta që përdoren dhe mungesa e fakteve na bën të besojmë që ju përmendni emrat përveçëm të pa pa pasur asnjë lloj. Kjo nuk është linjë politike, po është linjë. Po nuk është etike kjo. Të përmendësh se do të bëjmë një vendos që kanë dhënë Silvës ta. Nuk është etike. Ndërsa shikojmë historitë apo zhvillimet e fundit në Partinë e Lirisë, është një lloj copy paste e asaj që ka ndodhur në PD, është në përgjithësi mentaliteti i partive që përpëlitën brenda të njëjtit leadership historik. Zbulim tradhtarësh, Berisha imponoi zgjedhjen e Bashës, pastaj Basha e përjashtoi, revolucion, rithemelim dhe sot tërhiqet zvarri në të njëjtin leadership. Partia e Lirisë, parti që nuk bën kurrë zgjedhje, që nuk do të bëjë kurrë leadership të ri, e ke shërbysën e ripërmbysën dhe më vjen keq që jeni rikthe sërish tek një rithemelim tani ose vjen zgjedhur sërish Ilir Metën ose mbeten sërish tek të njëjtit një lider ose gjeni çelimisht. Po falë, se nga vetën sotë se je i pa informuar, sepse në datë... Po tani, ose ki jenë, ose nuk e ke lexuar, ose nuk e ke dëgjuar, në datë 27 apet gara. Apet gara dhe gara në Ilir Meta i vetëm, ti i vetëm, e Risa Gjigja i vetëm, po jo më zgjedhet, po vetëm. Unë jam kandidat. Tani, o nuk e ke dëgjuar dhe i fundo, nuk e dashë të të gjithë. Unë jam kandidat, po sekretari përgjithë. Se e thashtë shumë qarë që është kandidat. Do jesh kandidat, për do tha Meta do zgjidhesh. Po jo, më jo, nuk është e vërtetë. I vetëm tha. Po nuk është tha dhe Berisha. Votoni tha për do fitoj Basha. Po edhe po nuk është e vërtetë pra. E ngatroni me partinë e Lulit, ju kësh fantazi. Po tha, zëvendës presidentët do jetë Erisa Xhixhi, po do kandidoj vetëm kjo. Ka fal kush mund të fitojë tjetër? Asa i vet nuk kush mund të fitojë tjetër me grup grupa me të tjerë. Sa problemi, tani mos ja akuzojmë njerëz që për aq më tepër kur jetojnë në regjime të tilla kriminale.
të kërkoj që të ketë edhe njerëz besuar afër vetes. Është gara apo? E para, e dyta, u bë që nga 2004, unë nuk kam qenë antare që nga 2004. Familjarët mit kanë qenë. Që dëgjoj që kjo parti do shuhet ja dhe një vit, ja 1%, jo më shumë se 5%, do shuhet tani, do shuhet pastaj. 300.000 parti familjare, parti tarafesh, parti interesash, i kam gjuar gjitha, absolutisht gjitha, u bën 20 vitet paktën që ekziston. Tani, na i bëni halal nëse duan të bëhemi më të mirë. Dhe nëse duan të bëhemi më të mirë, sigurisht që... Po, jo ti personalisht. Po, e ke parasysh se kanë folur dhe tani, kur ti përpiqesh që të bësh diçka realisht mirë për të dhënë një model, edhe në të ardhme në administratë publike, se nuk flitet vetëm për çështjen e brendshme të partisë. Flitet edhe për vizionin tënd se si do të jesh ti në qeverisje. Atëherë, ky vizion, le të nisi nga brenda njërë, pastrojmë brenda, pastaj dalim pastrojmë oborrin, ore. Ti ishni këto të çimkave. Po ato të çimkave dhe çfarë jam pas tyre, kështu që normalisht ishte sjaron, kështu që si përqen ka nisë me vot, vetëm ja gjë që nuk funksionon e partisë shqiptare është vota. Po ke gabim për nuk ka asnjë qëllim tjetër, Oteti, të lutem. Sepse ne do votojmë, ne kemi qëllim tjetër përveç se të përmirësohet një parti politike e cila ka pasur kontributet e veta në të gjitha reformat më të rëndësishme. Asnjë parti nuk përmirësohet pa demokracisë brendshme. Spodet publicitare e kësaj partisë në tretë Reda Dëbaku, kryetare e Komisionit Çështjeve Europiane, në intervistë me Denada Kolën. Lorida, nga viti 1990, nëse pyet shoqërinë shqiptare, cilat është ajo ëndra, po themi, që kanë shqiptarët, se cili për tyre do të përgjigjej që integrimin në bashkimin Europian, pra titullarit si çdo qytetar Europian. Dua të të pyes si njose shumë e mirë kësaj çështje, cila është një gjë që nuk kemi bërë mirë, pra një gjë që do të përmblidhje në këto 30 ca vite që nuk ka shkuar ashtu siç e kemi menduar. Tani Shqipëria është unikale nga gjithë vendet e Ballkanit Perëndimor, megjithëse ka zgjatur kaq shumë kjo ëndra, siç thua ti, që mbas 90-s perspektiva e njerëzve nuk ka ndryshuar. Edhe kjo është gjëja mirë që jemi populli qytetarët më europiandashës. Dhe kjo është një avantazh, një aset që politika duhet ta përdorë dhe nuk e ka përdorur. Në fakt është kalozur me këtë ndjenjën e dashamirësisë dhe edhe dëshirës për të shkuar në Europë. Nëse ka diçka që nuk e kemi bërë mirë, është që neve në këtë proces kaq të gjatë kemi dështuar që t'i vendosim njerëzit në qendër të procesit dhe ndryshimeve. Ne flasim gjithmonë për ligje, flasim për lista kriteresh, ne flasim për ndryshime të cilat shpeshherë jo vetëm janë teknike, por janë edhe politike, ndërkohë që ndryshimi real tek njerëzit nuk po vjen. Dhe ne këtë jemi duke kërkuar këto ditë dhe këtë fokus duhet të ndryshojmë. E thatë edhe ju, edhe pse jemi një shoqëri pro-perëndimore dhe kjo është e dukshme, kemi një klasë politike e cila nuk reflekton këtë mendësi. A ka përgjegjësi klasa politike për këtë ngecje në këtë rrugë të drejt bashkimit evropian? Po sigurisht ka përgjegjësi maksimale dhe ti thua klasa politike, po unë dua që ta veçoj në këtë rast është përgjegjësi e qeverisjes. Nuk ka ndodhur asnjë vend tjetër i cili nuk ka probleme bilaterale, i cili nuk ka probleme me kufijt, i cili nuk ka probleme me emrin, i cili nuk ka probleme etnike, të ketë një ngecje të procesit ashtu siç ka pasur Shqipëria që në 2013-ën. Mos harrojmë deri më sot, prej pothuajse 12 vitesh tashmë. Dhe të gjitha këto janë si problemi i politikës. Nuk ka asnjë vend tjetër që të ketë lozur u hapën s'u hapën. Maqedonia e Veriut ka ndryshuar emrin, ka pasur probleme Kroacia bilaterale, Kosova dhe Serbia janë në një dialog dypalësh, ndërkohë që Shqipëria ka luksin që të mos ketë asnjë prej këtyre dhe prapë jemi aty ku ishim. Në këtë moment që po flasim, ku jemi, në çpik, Shqipëria ka, e kemi biseduar dhe më para, janë dy faza. Do doja t'i shpjegonin fillimisht cilat janë këto dy faza për çdo shikues dhe më pas të themi ku ndodhet Shqipëria aktualisht. Tashmë vendimi i marsit të 2020-s i këshillit tregoi që ka një dëshirë për zgjerimin dhe u mor një vendim që të paktën duhet vazhdojnë negociatat për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, të cilët ishim në të njëjtin grup vendesh. Mbas atij vendimi dhe kritereve të cilat binin në këtë rast mbi Shqipërinë, se ne për Shqipërinë jemi të interesuar, përfundoi procesi screening dhe ne presim akoma hapjen e kapitujve. Kapitulli 23 dhe 24 do të jenë kapitujt e parë të cilët do hapen. Dhe kush është gabimi që bën qeveria në këtë rast? Gabimi që bën qeveria
që tregon atje dhe çon atje një fytyrë me zëvendës ministra në nivel politik, është që e ka mbajtur këtë procesin këtu në nivel politik. Pra ka dështuar që të ketë diskutime të cilat shkojnë së pari ke gjithë administratat e grupet e interesit, tek pretendentët, tek ato që do ta zbatojnë legjislacionin e BE-s dhe ka kufizohet në numërimin e mbledhjeve. Kemi bërë kaq mbledhje thon, të cilat kemi bërë 200 prezantime, të cilat thonë që do ndryshojnë X ligje e kështu me radhë. Nuk është kjo procesi integrimit. Sigurisht që kjo ka rëndësinë e vet, kjo ka peshën e vet, po procesi integrimit është të ndryshimi cilësisht zbatimi i këtyre reformave dhe se sa këto reforma ndikojnë në jetën e qytetarëve. Për shembull, ne kemi parafruar ligjin e prokurimeve publike që është më i miri, që kanë gjithë vendet e Bashkimit Evropian, 90% i parafruar. A kemi ne sot prokurimet publike më pak të korruptuara? Prokurimet publike të cilat kanë standardet e Bashkimit Evropian? Jo. Dhe kjo është duke munguar dhe kjo mungon sot, ky realitet mungon. Çfarë përfiton dhe si përfitojnë shqiptarët konkretisht në këtë fazën drejt integrimit të Shqipërisë? Tani në fazën në cilën ne ndodhemi, ngecja për hapjen e negociatave, si një rezultat i një diskutimi bilateral me Greqinë, që u mendoi që është i padrejtë, sepse çështjet bilaterale që kanë ndaluar dhe ndikuar te vendet tona fqinje nuk duhet të bëhen pengesë në procesin e integrimit. Komisioni vendosi që duke qenë se këto kapituj nuk po hapen dhe duke qenë se ky ndryshim nuk është duke ardhur në mënyrë normale nga vendet, dhe komisioni e ndryshoi sjelljen dhe mënyrën se si po i drejtohet vendeve, duke prezantuar planin e rritjes, i cili tregon pak a shumë që ndërkohë që neve donim të integroheshim me Bashkimin Evropian, ne kishim harruar të integroheshim me rajonin, ëh, sepse nëse merr Shqipërinë dhe krahasohet me vendet e rajonit, Shqipëria ka 5% faturën e pagave, është më ulta në Ballkanin Perëndimor. Shqipëria ka 11% faturën e çështjeve sociale, është më ulta në Ballkanin Perëndimor. Ka 23% varfërinë, që është më e larta, këtu jemi të parët në fakt, më e larta. Dhe komisioni ndryshoi çështjen, mënyrën se si do të qasen këtij procesi, për të fokusuar pikërisht tek ajo që unë nisa, tek qytetari, ke njerëzit, ke bizneset, ke fermerët, ke studentët, dhe plani rritjes pikërisht këtë ka si synim, që të gjitha këto kritere të cilat ne po përpiqemi që të qasemi me Bashkimin Evropian dhe me vendet anëtare, të fillojmë dhe në mënyrë rajonale që të qasemi, dhe të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor kanë një listë detyrash, le të themi, po që janë më shumë me karakter ekonomik, që kanë pikërisht në qendër jo politikën, po qytetarin, duke nisur nga tregu i përbashkët, duke nisur nga çështjet financiare, pagesat e përbashkëta, duke vazhduar me diplomat e studentët. Lidhur me këtë, ne kemi patur një nismë që ka qenë e iniciuar fillimisht nga Gjermania aso kohë, nga Angela Merkel, për procesin e Berlinit. Po, dhe sa ju mbi vendos, po themi, apo si ndikoi në këtë proces, pastaj më vonë, zhvillimi me Ballkanin e hapur, si e ka ndikuar këtë proces, këtë rrugë, këto dy elementë, ndërthurjen, mbivendosjen? Procesi i Berlinit lindi në një moment kur presidenti atëhershëm i Komisionit deklaroi që nuk ka më vullnet dhe dëshirë për zgjerimin. Kur Juncker i tha këtë, vendet e Ballkanit Perëndimor patën një demotivim, sepse tani një administratë publike që punon për vite e vite me radhë dhe vendimi nuk vjen, sigurisht që shkakton edhe një farë vështirësie në punën e përditshme, po edhe një motivim për qytetarët. Se unë besoj qartësisht që sot njerëzit po largohen nga Shqipëria sepse procesi nuk po vjen. Ka shumë arsye, po kjo është edhe një nga arsyet bazë. Procesi i Berlinit lindi pikërisht për të eliminuar këtë vonesën. Dhe u quajt një zëvendësues i procesit integrimi, sepse nuk ishte një zëvendësues, po ishte ndërkohë që ne presim që negociatat vazhdojnë, sepse qartësisht asnjë zëvendësues i procesit nuk eliminon këtë faktin që për ne integrimi evropian është objektivi final, dhe ndërkohë që ne negociatat nuk avancojnë dhe kanë ngesur në këtë vend, procesi i Berlinit u mendua si një element shtesë që të motivonte vendet. Më vonë erdhi Komiteti Politik dhe Ekonomik i presidentit Macron, erdhi plani i rritjes tashmë. Ka pothuajse 15 iniciativa të tilla, të cilat janë përpjekur që në faza të ndryshme të plotësojnë boshllëkun e faktit që procesi nuk po ecën. Në gjitha diskutimet që të kam ndjekur edhe gjatë kohës së komisioneve për integrimin, një nga pikat kryesore që kërkohet edhe kërkohet vazhdimisht nga Shqipëria është lufta kundër korrupsionit. Dua të ndalem specifikisht te kjo pikë. Si keni parë në sferën politike gjithë lëvizjet që ka bërë SPAK-u apo GJKO-ja lidhur me këtë gjë, dhe sa dhe si do e ndikojë dhe si duhet ta ndikojë pikërisht të rrugtim?
Reforma në drejtësi që u miratua në vitin 2016 me votat e të gjithë përfaqësuesve politik në parlament, ka qenë një reformë e cila ka qenë edhe në qeverisën e Partisë Demokratike një ide, ka qenë një plan për t'u bërë dhe puna kishë nisur që atëherë. Edhe t'abuzosh dhe t'thuash që kjo erdhi sepse insistoi Partia Socialiste, për mua kjo është aq politikë rëndom dite sa që as nuk dua ta komentoj. Un kam qenë antare e Komisionit të Reformës në Drejtësi. Dhe atëherë kam parë dhe nga syri i personit pjesëmarrës në këtë komision, dhe tashmë po e shohim edhe nga pikpamja e zbatimit. Unë mendoj që sot ndodhemi në një fazë ku ne nuk duhet fokusohemi vetëm tek pjesa e dënimit të korrupsionit. Dhe ajo që po ndodh është dënimi i korrupsionit. Unë kam inkurajuar gjithmonë SPAK-un. Kam kërkuar më shumë patjetër. Kam kërkuar që SPAK-u, të paktën në çështje të cilat unë kam çuar atje pa ditë, të thresë edhe persona të tjerë, po kam refuzuar kohët e fundit së komentuarit çdo vendim që del nga SPAK-u, edhe për ta patjetër, edhe për ta mbajtur, për të mbajtur edhe këtë panshmërinë dhe për edhe ndikimin atje. Sot ne shohim që korrupsioni është i përhapur gjithësisht. Po shohim qartësisht që nuk është luftuar korrupsioni. Po shohim, e kemi parë në vite në fakt, që në 2009 që unë lexoj raportet, korrupsioni ka qenë një nga elementët kryesor i cili është përkeqësuar mbas 2013-s. Sepse sot po shohim faktin që mungon një sistem për të luftuar korrupsionin i përfshirë në të gjitha sot pushtetet lokale, qeverisjen qendrore, tashmë edhe në nivelet më të larta të qeverisë. Çfarë shohim që nuk shkon sot? Sot nuk shkon fakti që, siç e përmenda ligjin e prokurimeve, ose të koncesioneve, ose ligji i pronës, ose ligji për funksionimin e kadastrës, të gjithë këto nuk kanë një emërues të përbashkët që lidhet me korrupsionin, me mos lejimin e kompanive të cilat nuk kanë asete, me mos lejimin e kompanive që zotrohen nga zyrtarët lartë, me pastrimin e parave, me infiltrimin në ndërtim. Pra janë të gjithë element të cilët sot duhet kalojmë nga dënimi i korrupsionit në parandalimin e ti, në një sistem i cili përfshin çdo nivel të qeverisjes. Qartësisht kjo ndodh me vullnet politik, këtë nuk e bën dot opozita. Këtë duhet ta bëj patjetër parlamenti, sepse sot qeverisja ka treguar që nuk e ka moralin, po nuk ka as dëshirën dhe as vullnetin për ta bërë këtë, dhe mendoj që kjo është një dëshirë, një detyrë që duhet patjetër ta bëj parlamenti. Dhe një pyetje të fundit. Kur vim tek gjithmonë te diskutimi për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, pyetja e çdo qytetari do të ishte kur do të ndodh. E di që është një pyetje jo e lehtë për t'i dhënë përgjigje, por duke njohur të gjitha politikat e brendshme, edhe të BE-s, po edhe sa gati është shoqëria jonë shqiptare, kur e mendoni ju se do të jemi në finalizimin e kësaj rruge? Shiko, shumë vende kanë probleme të cilët vendet që është përdorur politikisht procesi i integrimit edhe nga opozita. Në Shqipëri, me gjithë vështirësitë që opozita ka pasur, edhe me gjithë debatet e luftën e brendshme, po edhe me realitetin politik pak të ngarkuar, debatin politik shpeshherë edhe të acaruar, opozita këtu Shqipëri nuk e ka përdorur kur procesin e integrimit politikisht. Ka ndodhur raste kur është dashur diçka për integrimin, ligje AMAS, dhe po marr një ligj që nuk është i debatueshëm. Është ulur komisioni dhe e ka diskutuar sepse duhet në këtë datë. Është mbledhur konferenca kryetarëve sepse kërkohet që të miratohet një rrotmim nga parlamenti. Kam shkuar unë edhe në mes bojkotit. Dhe ky debati politik që po vjen nuk po vjen integrimi duhet heq fare nga forcat politike dhe duhet fokusuar tek rezultati që ka për qytetarët. Dhe mendoj që për ne nuk ka rëndësi data. Data do vi, duhet kishte ardhur në fakt. Për ne ka rëndësi që të fillojmë me të vërtetë ta vendosim këtë prioritet ditës, sepse sot ne e kemi thjesht çështje propagande. Përfshim një fjalë integrim ke çdo fjalim, e përfshim edhe në titull të ligjit, e përfshim edhe në çdo fjalim në parlament, çdo fjalim në elektorat, ndërkohë që vullneti politik për ta bërë atë realitet është komplet ndryshe. Sepse unë nuk e shpjegoj ndryshe pse qeveria duhet për shembull të miratojë një ligj zonave të mbrojtura kur bie në ndesh me legjislacionin e BE-s. Ne duhet së pari të kuptojmë që këtë frymën duhet ta përfshijmë në çdo nivel qeverisje, së dyti të fokusohemi tek qytetarët, edhe së treti të bëjmë ndryshimet këtu sepse të rinjt janë duke u larguar edhe prej gjithë këtyre problemeve që ne po diskutojmë. Faleminderit.